Dashuria është e rëndë, por edhe e lehtë si kupël. Është e shndritshme, por ndonjëherë dhe errët. Dashuria është e nxehtë, por edhe e ftohtë akull. Është e shëndetshme, por ndonjëherë dhe të somur. Dashuria është e përgjumur, por edhe shumë zjuar. Dashuria është gjithçka, përveç se atë që ajo është. Thank you.
Faleminderit, faleminderit shumë princi im. Më mbrëma gjithë misertët, më mbrëma e të dashuruarve, gëzuar shumë Valentinin. Si të shini, kemi organizuar një mbrëmje gala si që meriton kjo fest. Jam lodhur kaq mbaju, do më thënë, dhe me qënë se unë baj kaq, dua me njerë të... Ska që se baj mune ullë. Dhe i sytë, tek familja e... Nga cila familje vini ju? Ne vim nga familja Kapuletët. Ju jeni Kapuletët, ju jeni Montagët. Ne jemi Kapuletët. Ok, ne prezentoni pak familje tuaja, ju lutem. Atër, prezentojmë. Nga familja ime, vjen një prej mishme të mi më të vjetër edhe më të mirë, Shpat Kasapi, që i ka kënduar dashuris, po sot vjen me dashurin e ti se në vjen. Ashtu! Pastaj, më prajë, misërdëm! Pastaj, kemi një personaj që ku do që shko, e po venin rëmuj, ajo është Monika Luponja! Ndërsa... Familja juaj? Familja Kapuletët sot prezentohen me një super, super artiste dhe këngëtare si Angela Peristeri. Dhe përveç kësaj, kemi dhe çiftin që ka historin më të bukur në industrinë tonë, ka historin më të bukur të dashuris dhe vinë si prind për herë të parë në zemër Luana, Angel dhe Dax! Nuk fillon do të festa e të dashuruarve këtu, e di që po pyes një vetën, po mirë, kemi dy qifte, kemi edhe goca single, edhe goca biçare, edhe goca... Por kemi... Do i zbrojmë të gjitha sonte pse i kemi këto goca sonte në skenë, por... Por kemi një këngëtar! Kemi dhe këngëtar... I qiri përveç se ka një zë të mrekullushëm, ka një sens të jashtë zakonshëm humori, a i është Devis Qëraj! I qiri na e realizon siglën tani për ta futur zyrtarit... Faleminderit shumë, dhe nëse mendon që ka ardhur vetëm për të kënduar sonte, ke gabim, edhe do luajmë sonte me ty, më vonë. Faleminderit dhe je e mrekullueshme. Faleminderit Devis, faleminderit o ju. Luana. Do ta kishe marrë sonte gruan me vete, se kemi fest sonte. Na shikon nga ekrani, është më mirë atje, ka emocione kur jam unë. Do bëjmë një dedikim. Ka emocione. Një dedikim më vonë, një dedikim. Hajde gëzuar një herë. Hajde gëzuar. Më bëma më së ndajër, gëzuar, gëzuar, më së jeta. Gëzuar, dak. Po ti të ndjen energjike, Golden Eagle, në ditën e të fotos. Hajde gëzuar, gëzuar. Gëzuar, gëzuar, fati. Që na jep kaq shumë energji dhe kaq shumë freski, bukur fare. Tani. Shok tu te ky paneli i luanëve të verdh, që është e gjithë tavolina përveç Daxit, e mbushur me telefona. Qikon, kam një fëmi. Aaaa, i pranohet, i pranohet. Ti ke fëmi? A, i pranohet, i pranohet. Ti ke fëmi, po nëna veti nuk e ka numrin tëndë. Krasi, që ti e gjithë e gjithë e luar gjithkos me kamera. I pranohet. Më qonë foto, video gjithkos, shu që unë në kemë ardhejtor. Angela, ti po pret në një urim, për shumë e ti? Jo, po pret një fëmi. Jo, unë në mbaj se mos i fiket Angelit edhe të marrë në telefonin. A, okej, po ndimon shoqen. Ju të tjere, po me telefonat, gjithë shumë të po. Edhe unë ka malin sepse ndosha nuk e të gjonë në Angelit. Edhe të vijin gjithë të telefonin. Qa fletër? Qa bëhet këshu? Në spasin të tila hale, në zemi rehat. Ej, zotë shishë. Pikse pari dhe pikse dyti, me qënë se keni shumë qef të keni telefonat në përduar. Do kemi një loj me telefon në momentin e parë që vije kjo zilja shpat nga regjia, ma jep një pak. Ndalojmë, nuk është djali i Angelit, por... Akoma, akoma jo. është djali im. Qaplet tjerë, qaplet tjerë, po qaplet mi. Djali im në këtë që është loja e zemër Luana, që këshu i kemi, në gjithë fëmi kemi këtu në të skenë. E prit në zotë rëzit. Duhet e gjemë se ku është telefoni, Angel. Nëse e gjemë ku është telefoni, kemi shumë pikë gjyllë dhe pasaj kemi një dënim interesant. Diri sa është diapazoni? është e gjithë skena dhe në katë dytë. A, oke. Jo, jo. Sa ndaj pyta, sa shë. Jo, jo, nuk është në katë dytë, bëjë shaka.
Atëherë, do futemi te loja e parë që un mezi po pres sepse është një lojë tona të preferuara, por kemi dashur që në skenë të kemi çifte që ta luajmë. Megjithatë, para se të futemi te kjo loja, se harrova të bëj një gjë, meqense është data 12 në fakt në transmetim, edhe keni edhe vetëm 2 ditë kohë për Shën Valentinin e vërtetë, edhe pse ne po e festojmë për të dhënë atë romancën e bukur dhe më në fund e kapëm Shën Valentinin në një sezon televiziv, se kemi e kemi festuar gjithmonë në nëntor shkretët. Merrin çifte edhe bënim sigurisht Shën Valentinin Jolsi në sezonet e kaluara. Megjithatë, për të cilët i ton, që duan e kanë çdo ditë Shën Valentin. Prandaj keni çdo ditë. Le, 40 pikë meriton me thon drejtën direkt. Tu doja të dilja. Doja të thoja çunave, që keni edhe 2 ditë kohë që t'i bëni një dhuratë të bukur gruas tuaj të bukur, partnerës tuaj, të dashurës tuaj, quani se doni. Edhe nëse s'keni mundësi, un jam e bindur që një çun që dashuron dita bëj gocën e lumtur. Kështu që ju lutem me 14 bëjini gocat e lumtura. Mirë. Fal. Po gocat nuk duhet më bën ai dhuratë? Gocat duhet, me pa diskutim, po ne kemi që flasojmë çik më shumë. E pra e mirë, ti më vjen se për pak të shbëri protest dark zikte, sa ç'është kjo muhabet. Po jam, po duhet të gocat bëjnë durat, ç'është kjo puta. Dhe më qenë jemi te kjo tema sot do të bëjmë zborin çunave. Aman u erdhra. Sot do të bëjmë zborin çunave. Do i mësojmë se si të duhet një gocë, se si të pastrojë shtëpia, si të mbajnë. Ashtu po shkoka mund vëmë. Bebe, si të ndrojnë pelenat, gjitha do i bëjmë shpat sonte, mirë? Se jemi feministë emision. Shqyrë që vetë në emisioni bëjmë to. Super. Tani kalojmë te loja e parë, sepse unë bëra gjithë të bisedë, sepse gocat e mia të bukura duhet të ishin gjithë ato fustane e balloja dhe të vinin kështu si seksi që janë. E janë mes të skenës, mi sjelli me urgjencë, ju lutem drejtat. Ah, gocat. Visit. Faleminderit. Shtori këtu jo. Brapa ne. Marek ne. Qa muzike me këtë rapin. Atëherë, Olsi, kam një pyetje për ty. Patjetër. Për shembull, me këtë rreth, çfarë loje mendon ti që mund të jetë? Kjo për shembull mund të jetë, po një lojë është me këtë, s'është se ka shumë. Është kjo. Apo jo? Po. Hajde. Amrosh. Nuk është se ne bëni këtë lojë. Po ta bëjmë me dorë. Dali muzikën. Atëherë, Olsi, po të kisha ardhur në provë generale, do e dije që nuk është kjo loja. Ashtu, ashtu, edhe këtë e bënë, e? Rregull. Da sot e mrapa, të rikit, të ja planë të rrisë qiqon. Besi, me një shëmbull, Besi, qëfar është kjo loja? Ma shpjegoni pak ju lutem. Mos është ajo që ke luaj tërë sezonet dhe më përpashme. Do dhe që ne realizuam të provë generale që mungoj Olsi. Mungova ukte. Mungoj Olsi dhe unë e di se si është loja. Atëherë, Luana. Pa? Do marri dy kundërshtar, njëri me tjetrin. Do e hedhi rrethin kështu, lart, dhe dy kundërshtar do futen secili brenda rrethit të dy bashkë. Kush futet brenda rrethit? Secili po të dy bashkë. Merr pikët. E kuptuan, po nuk e bëjmë me kundërshtarët, por do e bëjmë me çiftet brenda panelit, që në këtë rast të parë që do realizojnë janë Angel dhe Dax. Po ku na zënë është kjo zënë? Ku na zënë të ju nuk me ndu të rreth. Po, unë jam e bindu që ju të përqafojnë një aqë forë, se keni të shvinë aqë madhe sa të ju ze kjo rreth. Jo, shpirtu, kam frikë se më përqafum, do nisim kalamanin tjetë. O, bo, bo! Ka që rëndë që kam një rreth. Se një e nisëm në emision tjetër, mos e nisim të dytë. Po, kemi pa... Jo, të lutem ruajni për më vonë, sepse kemi një sfit me krevat më vonë. O, bo, bo. Do ju cilin me krevatin. Okej, në regu përrujnë për të krevati, shpirë. Për të krevati. E janë në mes të skenës, ju lutem. Imagino sa u mërzit ka Angeli kër ju ftoka për emision. Taksi, të reguaj vete. Prape, prape. Po. Shisa e bukrosh Angeli pas lindjes së çunit. A mos kemi një duar përgjitje? Unë hala si ka marrë vete. Ti e akuma shtatë zanë. Akuma si ka ikë barku e shtatë zanisë. Atër, unë e hedhë. Fajtë të dytin mos po e pre dakshi. Po mundohemi që këtë dytin të apëja i se u lëvë dhe vetë pari. Me rëndësi është që keni planet të bëni dhe një të dytë. Të e morën bërë sepse vetë mu hapet ka lama i shkemi dhe i tani. Po pa tjetër. Gjithë kjo yllë mos e bëjt dhe një tjetër me këtë unë që thua. Më pëlqen, më pëlqen. Kemi zgjedhur çiftin e duhur për nota dashurie në këtë Shën Valentin. Unë do hedh rrethin, ju duhet të vraponit, përqafoni njëri tjetrin ose të puteni, bëni çfarë të doni brenda rrethit. Mos e vrasësh. Po mos u bashkoni kaq shumë, duhet të çik më lart. Çik më lart. Inshallah të rshkasësh. Hajde, ti je ja të marr dorën lojrave. Hajde. 3, 2, 1. Ah, ta mort, pa për pak, për pak.
që se më thime dhëmbët. Puna se ka, puna se ka. E, quet, ju kam që sasë të dyve? Quet, quet, dakor, quet. Ishte shumë e bukur. Ne ju dolem borgjë që të dyve, jo, për një. Angela dhe Olsi, Angela dhe Olsi, ju të dyve një dy. Hajde, Angela, hajde rrushe për një. E, do ju prapë. Sa filloj më më pëqy? E për një. Jo, ka i prapë, sa ato dyjtë në roba, se me një për shkak se Sara janë bërë me fëmi. Largë, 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 largë. Hajde me Angela të rëgoj njërë të si bëjnë lojrat. Dhe ti dhe pak më largë, dhe ti dhe pak më largë. Ka i që gjatë jam. Orë si kati. 3, 2, 1. Nuk të shua ju. Po, falj, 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 falj. Stop, stop! Unë hyra, orë që të hyri! Stop! Angela e radizor! Se ta qava topin! Ta shi, shifi qik dhe Luanën që hudhë këtë rethin. Luana, 3, 2, 1! Ku të bjerë aty ajo? Jo, më faj! Unë hodha qëmë, kur kam për të prova generale. Gjishe edhe Luana, 3, 2, 1! Edhe pëse zbim rreth. Hajde, jërë t'jo shofim që e edhe Olsi. Hajde, besit dhe Monika. Hajde, besit dhe Monika, shive si udhe ta e shive. Unë ta shi zdu me idhe unë pik ty. Jo, jo, okej, dakor. Do t'a edhe dhe unë ty. Okej, ja. Jo, jo, mos e idhe, mos e idhe. Një, dy, tre. Bravo! Pesjet pik, Luana, të kush! Gjunja qovë! Të fra gjuri! 50 pikë, Luana të kush, bravo, i morë, të morë! Jo, po, futa dhe në që një dhe takë! Mos të u bra para lojë! E, ka të bërë, e? Doje, mu më të regu mu që se edhu në redhe në mirë, ullu në vendë! A, ne jemi mësuar me lojë, gjuri! Kime fajneve, fillove ti, e? Fillove, e? Ho, gjuri! A i përsuar e misa të përë! E kam suar, e kam suar! Shpati dhe Silvia! Luana, dinatët personale me atëm, mësë në e shfrytë gjithëve. Qatë ju një baron për pjesë kapiten, mësoj e një pak, e të koni. Kështë të tarë Dani, i lartë të borë të borë të mu. Su, mërë. Tre, tre, dy, një. E ka hërë. Merëm. Për zotin. O qa keni me pa, o qa keni me pa, sonë të ju. Edhe jërë, edhe jërë. U të shini të amë ka shkollaj një qëndë. Edhe jërë, aprofë e shumë. Një. Majeni, majeni, ja ku e keni, merë. Me i dhe ti dhe. Përdo. Ja, ja, ojë, do ju ndiboj dhe unë juve. Gati, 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 përkjes, fisi, gati. Një, dy, tre. Ha, ma o shumë. Perfekt. Dali sekundë, visi, visi. Se kuptim së së funksionu loja, më ka funksionu se zonë të ka ljusë. Qa përnof të shi? Më ndohë këtë të mbaj. Shkone dhe të me herë. Shtu, bekon. Hajde, bëjmë si shtot shpati. Ose si erën e parë mundet veç të avendosë. E, parë. Më lajt, më lajt, më lajt. Bajt, bajt, bajt. 3, 2, 1. Bra. Telefonin! O brefë. Për zotin po. A existon? Ushë në gjithë telefonin, fiton flot. Jo, për tira atri. Kame, kame. Hape, hape, hape. A, gjeti, gjeti, le. Gjeti! Vrap e vrap, natë e dit. Për dashurin, fiton 100 pik. Amer. Po ka shish, amde i kumë. Amaj me mera kësa është më ofert. Bravo, sa bukur, i morën. Do një pikë, Monika. Ka dënim du. Ka dënim, pa tjetër ka dënim. Joana, ti që je vesh kuqë, do me thonjë një mene sot. Ja me juve sot. Ose jeve kuqë. Në fakt, mua në gjyra e kuqë më shkonë shumë gjithmonë, por nuk e dija më rezemë. Nuk e se do në anoshka. E kuptoha nga si të luanë. Flokët, flokët janë gjithmonë. Flokët janë pjesa ime më bukur e trurit, shuqë. Atere jemi me të verdhës. Atere zero pikë. Atere, kemi një dënim. Në rrasë se e realizoni, mund të rëmbeni pikët që nuk i fituat e telefoni. Por është të hapër shpita dhe për ju, shuqë mund të dyfishoni, si me thonë 100 pikët. Mi e prish pak dënime një lutem. Telefono vjerën, thuaj një gjë që nuk ja këthën kur më parë për partnerin ose partnerën dhe fito plot 100 pikë. Vazhdo, pikë e vjerën.
E mori Angeli, e ka mori Angeli. Po, po, të direk, te ka mori. E gati, Angeli, s'kemi, jemi pa vjerë. Një gjë që s'ja ka më thënë. Një gjë që s'ja ke thënë kur, po. Një gjë që s'ja ke thënë kur për taksin. Po, po, që do e bëjmë së një djale. A të e dhe, pa është për djale, nuk është për ty. Për taksin. Atëherë, një gjë që s'ja kam thënë kur për taksin. Ha? Ha? Qa është një që s'ja kam thënë kur për ty, shpresoj na them gjitha asaj. A të përën të se... Ah, njështë të jasë. Ha, e gjete, e gjete. E gjete. Telefona, jo me kamera. Shpallë hap. Halo. Suzi. Engji. Qa po bërën? Me, o ca. Popin qaj. Popin qaj. Popin qaj, Suzi. Po, kushta ka për qajnë sot? Kushta ka ndjerë qajnë, apo e bërë e vetë? Shpirë, do t'a bëj qajnë, se s'ja ke bukur. Unë e bëna vetë, e thona i kina qitë agime, i ka qitë ka 2 a 3 naime, ka një. Kejtë, fa më dhe që sëmë qajnë, shë? E di për qa mora të të thoja. E? Që Dagzi po mësën dhe mua të bëj qajnë. Se dihet i këtë, po më tha, duhet mësosh të bëj qaj pa tjetër, sepse Suzit ti duhet i nxjerrësh qajt pak të një herë. Orë, thuj, do bëjmë Dagzi, a duhet të quri në synet. Thuj, ka dhe që do bëjmë në gjërë. Edhe, Dagzi po thot që do bëjmë quri në synet. Se vjerën duhet të synet. Po. Ani, po të një të duhet, të të vogila. Urdra? Sa i keshës. A që ishtë të vogila? Të vogël, jo kur 30. Nuk ka që, thuj. E nisim nga Dagzi. O, Suz. Shumë i vogël. Jo, se bëjmë shaka, Suz, të përshëndesim. Jemi tek Luana, tek zemër Luana, në emision. Edhe kisha një detyrë të të meja në telefon që të fitoja 200 pik. Edhe të mora. Edhe të... Të përshëndesim të gjithë. Të përshëndesim shumë. Ja se është me kamera. Të përshëndesim. Të përshëndesim. Na ditë në shohë. Shih, na shif, na shif. Na shif. Shifi ma një këta, shifi. Shifi dhe qunin të atë. Okej, bukur. E, meri që këtë gjaja të janë me aman. Më përqenë këtë moment dashuri e ndërmjet një nusi dhe një vjerë. A, sa bukur, se duhet i duami që këtë vjerat, më shumë. Më shumë. Kemi vjerën, do ju pëtej, sa i duham vjerën? Dhe marim, jo? I ka thëmë kjo që jena në emision, zë... Jo, mami tim, jo. Mose mërënim. Nuk i thëmë gjo, jo. Mërë, ka vim qinqin. Mërë. Qka bëjsh me Lida? A jem një në spa. Ave, a i një mirë krejtë. Mirë. Mirë, veç dhe shta të thëmë se jemi në pritje të fëmijës ditë. Pritje së fëmijës dytë jemi. Bëj qik me viva voqë. A me jetë lujë. Po, dhe. Të ta bëj kështu surprizë të adishtë. Kur ashtu? Kur e mua të beshtë? Po presim të ashtë. Duket se jemi. A, ndër që patë të shtetë. Dëgjohet. Dëgjohet. Jetë lujë. Jo, be nuk jam të lujë, jemi në pritje. Binjak. Binjak edhe atë. E hapën kraun fa. Binjak, po. Qaj, bukan vjerës këta? E bukan në zërë? Të doktori. Kamera. Binjak edhe na duesh për nja 3 muaj, se s'mund t'i dalë balë, mami. Që e doktori është shumë i lumëtur që e... Ma nuk po t'i rani në qënë shumë për? Ja, me jemi në emision. Në emision jemi, ta bonëm një prank që. E përshëndesim shumë edhe vjerën. Përshëndesim shumë, jemi në emision. Jemi ishte një lojë, Elidam. E kamera, ku është kamera? Falë kamera. Elidam. Këto gjëra nuk duhet një t'i bëni me vjerat e tu e në përshpia. Një përshëndesim. Du në traj vishet home. O shpati i paske të rënda shakat. Po. I paske të rënda shakat. Falko, nuk e kuptova pëse doktori duhet tjetë i lumë të shpati. Po i lumë të rësemi, i shifte dhe u lumë të rua. Ta meni i kalamaj të ngini dhe më mirë. Doktori është me lumë të batu të aditit. Okej, bukur, e mbyllim të svit, kush i mori pikët që i kuptojmë të këtë të dy? Të dy pare. U për për të pit, u për të pit. Shifoni pa. Shisho që a ime. Luana të berë! I morëm në, jena para.
Lisa e mora, jena parë. Kanë plot. Pasha zotin, 100 pik. E fituam, i morëm pikë. Kishim pinjak neve. Sill njoni lapse i letër se sot ka inat. Ne kishim doktorin e lumtur. Jo, unë mora me kamerë. Luanët e verdh, 250 pik me luanët e kuq. 150 pik. Ne nga sot e tuti dhe ne mojmë pak Angelin që është një mama e re dhe Daxi dhe ndrojmë Elena Bebes bashkë me shpatin. Po Luana, jërë kohë, ta ndrojmë, ta ndrojmë, ta lirojmë një tjetërin, po leja e nëzit se unë e bëja të të shpia gjithë mojë. Për të? Po. Që si talët? Po më? Ui! Po se alë kujtë në. Po Luana. Shumë për shumë Daxi, duar drogitje për Daxi, në që shumë asë duam. Dhe për ta lare laj vetë. E ka dhënë Daxin. Po kusë është nëna vetë? Po kusë është nëna vetë? Po e një gjithë qapë, në kodë përpytje. Unë e bërra, oke? Unë e bërra. Ke përpurën më të madhe. Se shpaka ja. O Luana, jepi 50 pikë, po se nisim lojën farë. Jo, jo, do kemi një sfidë. E ti shpaka shpati, e ti shpaka shpati. Jo, nuk jam qeshës ekipin, po mas jashtu është. Jo, jo, le të shkoj që ti tregoj shpatit që i bënë më mirë. E ti qaj, e janë i të dy si qifte. E janë i si jashtu pikoj atjetë. E apsira ju në lullave, e janë i më mua kapitenët parë. Ecim, aji që realizonë më pak beba, ka 5 pyetje në fund. Qa duhet bëjt, ati tali duhet... Do ndrojnë Pelena, do ndrojnë Pelena. Një, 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 Kadaqë, më bërë, shpirë një këtë bërë, jëmë shumë atë të tona. Shpirë, taj shpirë të kaloj koha. E, paketoje! A, shpirë tim! A, kadaqë, me pa, kadaqë, me pa, kadaqë, me pa, kadaqë, me pa. Na, Olqi, mos bashtu, Olqi! Olqi! Jo, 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 jo ke mami, jo, jo. Nga e bravo, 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 nga e Aja, po një shpatë, shpatë. I dyti, i dyti, shpatë. Jo ke mami, jo ke mami. Kaloj, kaloj, hop, hop, hop. Qan! Ajde, ajde, lëtë. Daxin dhe jetin bëj. Olqi, më shpashtu, olqi! Jepi shpirë, jepi, se vjetë. A, sa pas ka dhiku i vogli! Jaj, duke i vendas nga. Për zogit të një përshimë! Olqi mos qaj! Olqi mos qaj! Olqi mos qaj! Mërë pëllen, shpa! Pëllen, shpet! Shpet, shpet! Kaloj! Letrën i lagme! Butrë! Edhe 20 sekundat e fundit! Shpet! Dy, tre, katër. Se vendosin nga e prapa nuk e gjithë, ha? Shpejt. Ma shpejt. Okej, me, okej. Okej, ndalojmë. Ndalojmë, e, ndalojmë, shuot. Sa beba kemi këtu? Po përstalojmë së resë. Një, të pesë dhe një me bark, gjashtë. E bërë e gati ka shpejt edhe gjashtë në. E bërë e gati. Kos, shpati të nga na jote? Tre ka po shpati, falë. Kame, a mund t'a bëj një babala shqiptar? Gjutem? Pa. E ka qunë? Pa. I t'a fëtët në të bërë. Okej, ate, kjo do të thot që e superuan më sukses Luanët e Verdh. Do kalujem të pyetjet për shpatën e Selvijen. Me gjitha të nëse preferoni të përgjigjeni, meni dhe ju pik ekstra. Okej, jeni që jeni këtu. Ecim. Qëfar ke menduar kur e ke marrë për her të parë në krat djalin? Njerë kam thënë shqyqirë që ma fali zoti. Edhe tjeti hajrit dhe ishala tjeti lungur të këmë. Këmë përgjigjë të në në? Atër, ollë si unë, kërë ka marrë Roeli në kram, dhe me thënë, e kuptova që unë nuk isha jetuar. Linda me Roelin, përsëri.
Domethënë nuk isha jetuar deri në atë moment që e mora në krah. Lindet Noele. Rilinda. Si nuk u lindet bashkë. Mirë, kjo nuk është se është një pyetje shumë e rëndë, kështu që mund të përgjigjen dhe. Po patjetër, mandej tash që mund të përgjigjen. Po, unë. Si ka qenë momenti i parë, domethënë? Momenti më në parë, pak çuditshëm, përveç normal ndjenjes super të madhe që kam pasur dhe falënderimit Zotit që ka ardhur në jetë një mrekulli. Po shumë seriozisht një sa një parë që më ka ardhur mend është për njerëz që i kam shoqëni edhe të afërm edhe kam domethënë mesazhin e bashkë kam shumë në telefon është në grup shoqënisë kam thonë mos ju lash Zoti pa të. E lutam. Se ka qenë emocion. Edhe inshallah se lë Zoti asnjëherë pa fmi. Angel, sigurisht që fëmia e ka na e ka zbukuruar patjetër jetën, na e ka mbushur shpinë dhe nuk e di domethën ç'a kemi përjetuar më përpara krahasim me këtë që po përjetojmë tani. Okej. Okay. Nuk ka faj Angel i domethën për sa i përket postpartum atij 40 ditë që zgjat plot 3 muaj. Shpati s'ka haruar ende më. Nuk kuptoj. Okej. Okay. Ason Leon. Po. Shikoj se jemi post Leon këtu mos bëj kështu se kemi akoma hormonet. Atëherë, cili është kuptimi i që keni zjedhur për djalin tuaj dhe cili e ka zjedhur? Shpat! Në fakt të dy të kemi zjedhur emrin e Roel që unë janë. Këtë të thotë thesari qmuar apo guri qmuar disa mitologi më ndryshe se tjetra, po për isi thesari qmuar. I qmuar. I qmuar. Okej. Kemi pas shumë opcionet të emra, po dy të jemi pak ashtu që dumë diçkan pak më të veçantë, pak më ndryshe dhe mas nej Enxhe e ka propozu emrin Treve për emrin, që do më thonë, jemi inspiru në Treva shqiptare. Nga fala Treve. Ne thamë që Trevit ishte Treva e jonë, mos ishte as Shqipëria, as Kosova, po ishte ajo copa e jonë që ka të Shqipërinë dhe Kosovën brenda. Kurse, në Shqipëri thuhet që kur sjell në jetë një fëmijë, burri i bën partnerës dhe fëmijës një dhuratë të madhe. Cili ka qenë dhurata që ke marrë nga partneri dhe sa ka kushtuar? Sa ka marrë unë? Unë njëre kam pasurinë në gjithë botës duke pasur shpatin kra edhe Roelin. Nuk e disë. Këto gjërat materiale janë sot për nesër, ndoshta nesër nuk do jemi, por ajo që do marri me vetë është për kushtimi që shpati ma ka dhënë mu, mbështetja, dhe më ka ndihmuar, edhe pse nuk u duk ke loja se nuk më ka ndihmuar, por që mos e kisha shpatin, unë do të isha shumë depresion pas fëmijës, kështu që pasuria më e madhe është kjo për mua. Sa bukur! Po ta mendën pritje dhuratës? A shef se ka marrë. Më tha zemra ka lot 40 ditë që njerë që ta dish ta mam qa do se tani nga që je në këtë në trysni në këtyre hormoneve gjërë, ndoshta nuk e di ta mam qa do, kur ta ka losht ta më thy ta mam qa do. Du t'je të kësjellë t'ku t'ka bërë. Po me ndonë që akoma. Dhe pyetje që e ka lova se ju na jërë të rjuni. Prit se s'duat të karit të pyetje. Duat t'i them këtyre qunave shqiptar, bëjë një durat partnerës edhe kur lind gotë, se keni ju fajnë se s'lind qund, jo goca, jo gruaja. Falinderit, në pakshë. Ne ishim se bërë në rrata vetëm ku linë qunë. Sepse që ka fajtë, që ka fajtë kena nese ka kalu dhe diqi? Jo, sepse geni mashkullit është aji që përgjigje. Mashkullit përcakton gjinin. Direkt, ikë të tashin se është debati gjatë. Së shfarë debat, kaj, për nësë kishtë e lidhje, për nësë kishtë e lidhje gjinja fare, u gëzuam njësoj si do që tishtë, dhuratën vazhdoje, pres, me gjitha të, unë ishë ajo që i bëra dagzit një dhurat kur linda. Shfarë dhurate? Unë dagzit bëra dhurat një palkëpuc, i bëra dhurat një palkëpuc që ishte në mënyrë signifikative, për kucet e reja të ti në jetë si baba. Ua, si polike! Cili prej jush është bërë ekspert i zimit natën pasi qani vogli, i ndrimit të pelenave, i larjes në dush, i veshjes së djalit? E, mos u zgjat. Edhe, ta tregoj edhe këto që... Jo, për diçka, unë zionë se kam koncerte, i shkreti dhe të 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 e prietova shumë keq tazanin, kisha komplikime, dhe më thënë gjithë tazanis, edhe ma mori një macë të vogël, nga që i dua macat. Ajo maca si për bela, ose si për të mirën time, që është të gjdo 2-3 orë. Dhe më thënë, mja ulonte që t'i jep shaushim, para pregatit selva. Edhe unë 9 muaj e kam par macën, e kam shikur jam kujdesë për macën, edhe të Roeli... Ishe pregatit me!
Më vonë, më vonë, pa, pa. I zgjimit, jam unë. Për pjesën tjetër, part 2, për përkujdesjet është Daxi. Pra unë zgjohem dhe zgjoj Daxi. Hajde se se qaka! Hajde se se qaka! Unë zgjohem, se më dhe gjurë më herët. Ja, ideja është kjo, duke qënë se unë jam, duke qënë se unë jam nëndës... Ne e kemi probleme në mëngjesit, jo të natës. Në natën jemi ashtë në kështu... Dhe i mësuar që natën së lasë njërë nga të dy, por në mëngjes zihemi, aty gjithë mëse kush dojë mbajnë mëngjes fëmija, se përse fëmija nga kanë gjarë dhe është dhe i si puna jo në kështë fletë. Desa kuptojmë që aj që poçan aty nuk ofaj, që ne dëbushtim në të të dama. Okej. Për qëfar i thua djalit si ke lënë gjëtë të teti? Pytja tjetër. I ka... I kanë gjarë, i kanë gjarë koke këmë, bëgjithi, është identik Dagze, kështu që... Identik, e? Pësë qatë qatë në themë. Ja ndër të parat goza që e thonë direkt trotë që i kanë gjarë babës. Jo, dhe në jërë njëzit me ndojnë që unë mërzitem, po nuk mërzitem se jam shumë e lumëtër që sajë që shoshë paka shumë dhe ftyrën e njërë jutë që dua, kështu që... Ke drejt dhe i sa pa u rritë, se sa të rritë, i ka ndonë, falë, falë. Ka gjakë dhe ka gjakë dhe ka dajat mas nëjë, si të filloj të bukë shumë. Jo, falë, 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 se ngellit duke i dhonë, se kemi dhe i problem, ngellit duke i dhonë, Dorën, Luana, Dagzi të falë, që qa goce, bravo i shop, bravo i shop. Dhe pytja fundit, kur janë planet për një fëmi të dytë që ta bëni djalin me një motor ose vëlla? Ju qëfar do të dëshironit fëmi të dytë? Unë them, sa më shpejt që mundem, për se dhe e kajqin. Unë them, ta shtyrë një qikë. Kaloj dhe pak o, ha? Gocë? Po, unë e dua gocë. Do kishim pas dëshirë t'ja bënin dhurat djalit për një vjetor, për shqikësi herët, shru që dëshim. Shumë shpejt e rëtë. Quet, quet. Dhe ne jemi, edhe kjo është... Valë që është diçka shumë interesante. Ka diçka shumë interesante. Quna, a ju ndodhe dhe juve se nëna ka një ndjesi t'jash zakonshme nëse fëmija është me temperaturë? Po ku e diti? Po kam gale mu vetë. Po ti the nëna, mo. Ha? Nëna. Nëna, po ja pra se e heqim ne më kurrisë, a kuptonë? Po. Po shemë, në shpinë time kur ka gjithë nda ajka, kena pas 27 termometra. Po. Në qofë si fiksohet nënës që e fëmija ka temperaturë, 25 termometra e japin pa temperaturë, thonë nuk punot termometri. Ka i gjoktus, punot termometri. Quet, dhe unë i në vëndë tuaj, a shpinë e shpinë që lutem. Joana, në rishët dhe. Afton, kemi ardhë vim që të provë të quna, të quna të këto seksat e bugur të medjes të televizionit që në hapin atje në për televizionit. Kërsheni ju njerë dhe si quenit? Unë jam Merda. Y Merda gjatë. Oke, Y Merda, mirë të erdhe. Mirë të tjeta, kërisha shumë e karikume se... Se në e shkatrove skenën? Të thash, kemi ardhë vim që të provë të quna, do me thënë se i shumë në për media, si kur të bëjnë gjithë, janë këshu një koqire, nuk e ti, do me thënë. Hajtë i shumë vim e të njësit do të pastrojnë këtë, sa janë zotë, sa janë gati, do me thënë me bo punë të shpise. Kus i do punë të shpise, më dojë i zotit i. Jam shumë për shumë, jam bëqarë gjithë kohës. Je bëqarë? Pala rio, gjithë ditë. Pala rio. Po, po, se në prapë në pisë. Do bëhet punë këtu, do bëhet punë këtu. Qetësojmi, për arsyen se i ti nuk rritë do të me një qunë që nuk bëndë do të punët e shtëpis. Po sigurisht që i pomë. Do t'i bëja i, i bëjë një bashkë të pakëtë. Jo, mërje, t'i bëjnë dhe qunat, se... Po, po, t'i shukorat. T'i bëjnë dhe qunat, po, po bashkë. Po bashkë, po, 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 ne në minëranë, strimë që t'a shjojmë. Jo, mësa e kësa qërë. Shjojmë. Jo, mësa e kësa qërë. Me që e gjithë ditën, në cilën pjesë të ditës ke pallën dhe në cilën pjesë tjetër ke ari? Nga mesi e lartë, nga mesi e lartë pallë, nga mesi e poshtë ari të keqë. Në e knajqët e misionin. A, pa buku, ka një shpirë për Shën Valentin, ka pjaf pallëriu. Një Shën Valentin fantastik, me pjallorë si që duhet jetë për Shën Valentin. Kam qëtë veqë në punë taksin dhe shpatin.
Punën e qikë qunë. Bravo, qunë! Ja, ja, punën e qikë qunë. A të dalë t'i bëjë unë punën, se mësë më jeshtojë gocat për daksi. O, i merda, i merda. Unë aqë të mire kam gruan, aqë tolerante sa që gjithë punët në lënë t'i bëjë vetë. Po provoj, qikë së të ha, po provoj, provoj. Eja, shpet e shpet. Po provoj, qikë, hajde, punë që të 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 Ja hyn grat grupo lektë. A shpis këtë pa. Hajde. E vajni muzikën. Hajde, hajde. Shpati. Ndonjëherë. Hajde shpati. Shtrydhe ndonjëherë atë lekë. Shtrydhe. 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 Tregon që jemi i mirë. Atë fshi. Bravo. Po e mirë. Po e mirë. Bravo. Bravo. Mos i lani si më kokë. Hajde, hajde, zbëqini, zbëqini për meza. Hajde, hajde. Rritit keqen. Rri. Rri. Hajde. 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 Mjafton, mjafton, mi verda, mjafton. Mjafton, mi verda. Mjafton! A, kulaku! Falë! Ma jem pak shpati! Mjafton, mjafton se na shkri duke... Ma e pak shkutëm të më tërë pas të revëndin tim! Dagzi! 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 Dagzi, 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 pastërtori. Ma ka përpisë këtu dhe unë nuk më të rritë këtu se më bëhet pisë pustani. Do të la, do lash dhe ti zemra. Na fali qikë, po. Ajde, gocë për shpi, gocë për shpi. Gocë për shpi. Kam dhe makinë, do më lash dhe qikë makinë në të. Jo, jo. Ajde, zemra. E mu shëjtori. Okej, ku është realizoj më bukur, ku është më shumë punëtor? Dagzi! Ka po Dagzi aty, oh! Që ka po Dagzi aty, ka si me shpatë. Dagzi! Hajde, Dagzi! Dagzi! Hajde! Mira, mira! Po t'ju kështë t'i bënë punët të shpi? Disa vetë, disa pastrues, ja. Po, buri qa bënë? Buri, nuk e ditë, pyete. Punë të vetë. Nuk bënë fare punë e? Erdhe këtu t'a njësim me diplomacime. Ua, po që është bënë një pyete më i bëra? Po që është kemë diplomacimi, zemër? Po për për njërë, ta marim dhe ka... Qa bën puri, a bën e punë e gjë? Po si gjithë burat e tjerë? Êshtë pasiv, e? Ba, ba, qëfar, po nuk e ditë, nuk e ditë se shëqërën më këto burat, do me thëmë. Ja të pysim njërë Monikën, po ti Monika, kushtë të bën punë të keshë pia buri, qa bën? Nuk kam burë. Sili, se dhe unë derë ka ngellë. Ti s'jelë për audicion. Sili. Mirë, zemra. Qua të më. Të shi për qef. Tani, ato dy qunat, na i s'jelë, sepse më vonë kemi një sfit dejti për Monikën, son të lajtë. Pa, i thashtë të dy qunat dhe për audicion. Jani qik me trup? Edhe, a kanë shpinje? Ua, me shpi, me makinë, me punë shtetë, shtu në djelë pushim. Të shtetit? Po si, dalin rrëve për da tre, ka punon e gjelë bjesë. Po i kjetë mirë në gjohë mua. A merën me dokumenta, merën me dokumenta. Me falsifikim në më. Se po patën dokumenta për transportat. O engjëll në shtetë, ma në shtetë, o engjëll. Hajde, hajde, këtë, do flasim prapë, vi prapë qurët apo strejnë, apo? Jo, jo, jo. Apo kje staf? Jo, jo, tjesht, më përqenë shumë në nësë si e kënë zjerë të pakë. Dhe dhe shatë të bëjë ndë një këpësim, ndë një këpësim, ndë një gjë. Pa, lutëm, që të vjetë tërë që s'ke veshur në bathje, apo që i ka kërthitë? Kusë ka veshë mërë? Kusë ka veshë, kusë ka veshë, kusë ka veshë, kusë ka veshë, Nga ato trukve, e, më vërtet jam veqare, po jam kam norma së të vjen turbë zhjetë. Jonim të bërim një emision Shën Valentini, shkomi nga Liqenia ashtu, jo këtu. Për nga duar adres, hajt natën e mirë. Unë e shioma, e ka të dru, nuk është më mërën pa ope. Do pastrojmë. Do pastrojmë skenën unë dhe Angel edhe gocat, se që unat në ndërru në knajqen. Ne u lodhëm. U lodhëm? Ale, gra. Unë thash beba t'i dua, po.
Çfarë bën? Fshesën se kom çif. Tani duam ndonjë lojë për ne që s'kemi fëmijë. Po ju që s'keni fëmijë, do e kemi gjithë çka do bëjmë kur të bëjmë një fëmijë. Shumë bukur, do e kemi pas publicitetit sepse për momentin ti Angela do na kënaqësh ne me zërin tënd fantastik që ta do një Shqipëri e tërë. Okej. Angela Peristeri live në zemrën tuana. Yeah.
Shikoes por un po' vi si lipsar i et stande tani io io scamardu ed esce de soe por un camardu de te fem te trasgoes io io scamardu de te xedes soe son de camardu de te fem te trasgoes me chen que veix moi me te barda dhe kra për kra me tjetri lote kërcen dhe uni mjeri moj në një qose ribajtoj dhe qaj për jet dhe unë të erda në mes të dasmës dhe të durova një karafil dhe ta vendosa në mes të flokve vajzë ty si për kujti e uni mieri moi në një qose ribajtoj dhe qaj për jet se unë të erda në mes të dasmës dhe të durova një karafi
vajzë ty, si për kujti. Fantazia e shfrenua, asin qa nuk ish ku fi. Për një qast, po ta ndaloj. Në vijat e dorësime, fatin e caktoj. Në vijat e dorësime, fatin e caktoj. Fal, gjore moj cikane, ty të rafte mira. Ku të rekshim dhe dagove, more mante mia. Sa don shua, s'kësja për një rrim. Nuk di qëfar po më ndodhë moj, më ke bërë ma gjim. Falë, qore më e cikane, ty të rafte mira. Ku të reqin më dakove, more më të mija. Uni sa don shua, s'kësja për një rrim. Nuk di qëfar po më ndodhë moj, më ke bërë ma gjim. Dhe kërkon të më praktisësh jetën time, do më aprishës, zemër nuk duroj. Dashurime, kure nisim, si të shmandure jetojmë. Si fëmijët, po të prishim, zdim të regulojmë. Dise, dise, sa po vuaj, dita po më duke të muaj. Qfar kam bërë, do të paguaj, te ki ma dizon. Kushta e zmerka. A dhe zmerka. Dibi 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 da, dibi da, dibi da, dibi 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 da, dibi da, dibi. Dibi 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 da, dibi da, dibi da, dibi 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 da.
E smirkën? Ripi, ripi taj! Edhe ta mori dhe visi! Sa të regova tha, ore kush laqë janë, s'kifte laqë, ti apo unë? Jo, para se t'shkojmë aty, fa Luana... Edhe ti këtë ashtë ta bësh? Jo, s'kam lidhe, ne kemi këndu i këngë me të vizeralte... Para disa vite, po. Para disa kosh, që unë e kam shumë fiksim. Gineten, të lutem, do rakë në shikësote, të lutem! Visi një faminore. Shive pak tani. Αφήνω πίσω στη καρδιά μου δυο πληγωμένα σ' αγαπώ. Κοντά σου έρχομαι καρδιά μου και περιμένω να σωθώ. Κοντά σου έρχομαι καρδιά μου και περιμένω να σωθώ. Αφήνω πίσω στη καρδιά μου δυο πληγωμένα σ' αγαπώ. Που λες δεν γίνεται να ξαναείμαστε μαζί. Πώς αποκρίνεται κι εγώ κομμάτια γίνομαι. Όμως με ένα μου φίλι καρδιά μου γίνεται πω αλλιώς okay. Εσόβεσαι τη νύχτα. Μου κέμει νο κλαπ, μου κέμει το κέμει. Γιώ σε καμού λέγες που κετφού. Εσόβεσαι τη νύχτα. Ατε Αθήνα μου. Αθήνα μου, Αθήνα μου. Γιώ σε καμού λέγες που κετφού. Διάβλο, τσέμ δε πέσει το σύρον. Po tash më zuri kshu gafil se unë nuk e kam kënduar ndonjëherë të. E kam dëgjuar, unë nuk kam kënduar. Ja, kolega. Se ka shok, ja ka shok. Ka pa një faminor do. Çel next tip shep. Fjalët. Ska jo me la la la. Ma mirë se kaj dalunia. Ενώ σκάπωσταστε να προσφύλλω κάπου. Εδώ που η πόλη καταφέρνει να μην βιάζεται. Στο κέντρο άρχισε ο γύρος του θανάτου. Τη Σαββάτου. Έχουν περάσει μήνες που είσαι μακριά μου και έχει θολώσει κούκλα που είχα στη βιτρίνα μου. Μα σε ψάχνω απεγνωσμένα στην Αθήνα μου. Άσα Μπούκουρ! Μπράβο, κολέγα, μπράβο! Αρτίστε ορτέτ! Dhe me qenë se Devisin dhe Angelën mi keni mbërthyër këtu, do shkojmë kështu të 4 të 5 që jemi bashkë të zona Ajroreve, se kemi një sfit ndërmjet 2 artistëve. Jeni me mua. U lodha të përkëtyre. Kemi gati tek balaku jon i lezeqëm, i birave Budweiser, si funksionon Devis? Nuk shpëtova unë me nga lojtë atëve. Ja, absolutisht nuk shpëtove. Unë thashe po do ka lojtë rrathës. Ne kemi marrë se që ju keni një karrierë të gjatë të dy bashkë, jo të dy bashkë, veç e veç e me thëmë, por keni shumë këngë. Kemi marrë titujt e këngëve dhe kemi realizuar intervista në bazë të tyre. Pyetit janë të vështira, normalisht, dhe në rast se refuzojmë të përgjigjemi, duhet të konsumojmë të gjithë gotën pa merak, sepse bira Budweiser ka ingredient që nuk të bën të shtosh në pesh fare. Po jamë ku ishte, ja ku ishte. Bira Budweiser t'i jep guximin të përballesh me Luaneshën. Pra pini vetëm birë Budweiser. Faleminderit, Angela. Budweiser the best. Gëzuar të gjithë dhe gëzuar Budweiser. Ja, gëzuar, gëzuar. Gëzuar, gëzuar ditën e të dashuruarve, le të themi kështu, ka edhe vetëm dashuri, vetëm dashuri. Ka gjithë nosh, gjithë më mirë vitin tjetër. Megjithëse unë do them kështu, unë për ditën e dashuruarve kam një citat që them kështu. Shijoni njerëz dashurinë. Ajo nuk është mëkat. Mos prisni një Shën Valentin që zgjat vetëm një natë. Ajo! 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 Jeni citati. Unë po, kam një dedikim për momentin. Hajë, arha, për Shën Valentin. Dhe bëjmë o vonë. A, më lësë e vonë. Lasë e qëkolatë. Dhe me zë Angela, e që në përëtjet. Po, mbushë edhe Angelës, shta kjetë kamë. Ja ku e kamë, zemra. Ka si dhërë bëbë. Ka si dhërë bëbë. Ka si dhërë small. Vazhdojmë dhe vizë Gjerau. Pyetja për ty, nuk e meriton. Nuk e meriton është një nga këngët tuaj. A thashë dhe pyetja për ty nuk e meriton këtë pyetje. Këtë të tjere, këtë rasus. Okej, Devis, cili këngëtar shqiptar nuk e meriton famën që ka dhe arsyen pse? Dëgjo. Përgjigju ose me fund? Dëgjo, me fund jo se s'ka mundësi. Me fund? Me fundër? Me fundër shë? Shdo këngëtar ka veçorin e vetë. Nga momenti që publiku e Eduard Roket, ne jemi shumë d'akord me publikun. Kështu që fjalën e ka publiku, ne nuk gjykojmë kolegët si kemi gjykuar asnjëherë.
Kështu që unë pranoj të pi birë. Jo, pranoj pi birë, pranoj të pi birë. Oke, pi birën, pi birën. Të gjithë me fund. O të da pish me fund, o të me huaj. Zemra. Më duke të muaj, shpar kam bërdo të pakuaj. Jepi, jepi, jepi. Jepi, jepi. Dise, dise, sa po buaj. Gita do më duke të muaj, shpar kam bërdo të pakuaj. Me ka trua, pje kjo, va. Me i shumë pasaj shumë. Oke. Bye bye, cilit këngëtar të njohur shqiptari ke thëm bye bye Angela, që s'ka për të bashkëpunuar më kur me të? Markus Marçado, i kam thëm bye bye, se kemi dhe duetin bashk, dhe zbesoj se do bashkëpunojmë dhe njerë. Barçato. I kanë thënë bye bye sa i jeton në Portugali. Portugezësh. Ai dia brazilian atë, unë e di brazilian. E kanë bërë portugez. Dennis Gerau. Po shoku tim, me specifikë. Zarar, kënga Zarar. Zarar, po. Cili është ai artist shqiptar që ka bërë Zararin më të madh në jetën tënde artistike? Zarar shpirtëror mua më ka bërë Vaska Curi sepse sa re dëgjoj mua më mbushet shpirti dhe më bën Zarar gjithmonë, më kap një lloj një emocioni shumë i tepër. Është diplomat. Këta pranojnë unë. Sidomos në unë marrëj për Vasë. Edhe unë marrëj, si të mos për ato vargjet, ato cica, gurë, gurë, hajtë mëjë se jam sumurë. Po, pra, Vaske Curi, Nduar Drokiti e Vaske Curi. E ka pa shumë. Vaj, ti për kaj kishe këtë? Për kaj kishe këtë qitatë? Për kaj kishe këtë qitatë? Për kaj kishe këtë qitatë? Më bën Zara, më bën Zara. Unë e muzikën. Më bën Zara. E ti pesi. Po fal një sekond, jo një sekond, para se marrim ke kjo. Se e kam shumë fiksim këtë. Ato cica gurë gurë, hajde më se jam smurë thot Vaska. Vaska, po që smun, duhet pina antibiotik se cica ta ngre temperaturën. Dilekta të shi. Okej. Ishe mbret, me qënë se jemi prak shumë Valentini, a ka Angela një mbret në jetën e saj? Hajde këzuar! Jo, jo, pëse da pipo, kam. Po, kam? Po. Na tregoj inicialet e ti dhe bëj një dedikim romantik nga zemër Luana. E po i herë. Po pëse me... Po inicialet janë, ku ta marri vesh? Inicialet s'dalin. Rezervuar, më. Ajde, pesi, mushi për qunat. Kjo është, ajo është një e tre dakë saj, më bëla. Devis, vazhdojmë. Po, vajti, ma. Ëmbël ti më pe. Ëmbël ti më pe. Edhe unë të pashë ëmbël, po ti se vune reqë parë. E vura. A ti sa ëmbël të pa? Kur ishte momenti që partnerja të pa aq ëmbël, sa ti me vete me ndove direkte, kjo do jetë nusja ime ardhshme. A, sa e bukur kjo. Unë kam... Boj qik romantik, se gruja ime, kur s'bëjmë romantik e këto raste, rrimë thotë mu, për pëse se mu të nëhesh qik kur më shef? Okej. Kam gjiruar klipin akoma se besoj, dhe them të drejten, sot që e mendoj më pas 10-11 vjetër sa jemi bashk, në fund të klipit kam marrë një loj shikimi që, më thënë, jadha shuni pari dhe e moram brapsh. Sa ju do të këtë pak shu, a maroje? Shu që më ka shumë mëmbël. Dhe përfundoj në... Dhe përfundoj në martes të ta. Okej, tigri është e gajti. Okej. Ule muzikën. Kjo ta përshme fund, më duket. Okej. Lokum, a është e vërtet që shoqëria jote ka marrë lokumet pak kohë më parë nga ana jote dhe kur do t'i hanë ato petullat? Jo, nuk është e vërtet. Nuk ka ngrën shoqëria ime lokumet nga unë. Po mirë, përveç lokume e qekje, do. Unë ju japë shumë gjëra, po jo lokume. Nej karamel, nej... Nuk është e vërtet. Nuk e që lokume? Jo. As petla? Më bërë një pëtje shumë precize. Shqyqëria ime nuk kanë grën lokume nga unë. Nuk kanë grën lokume. Shpoj morë për gjithë shumë, për qëhet. Qëhet. Vec me ti o lokume, s'ka t'kisa bonë. A shef si t'la, i thejeti ku që unge lokumit, i unge t'ullume. Lakesh, lakesh. A më do, unë të dua shumë, titull i këngës. Po. A më do, unë të dua shumë. Po. Që ndo dy titull i këngës mërëne i këngë? Oke, vazhdojmë, cili e do më shumë tjetërin? A më do? Ti partneren, apo ajo ty? E me që jemi këtu nga trego, sa shumë e do duke i bërë tani një dedikim live këtu në zemër Luana?
zemra ime, nga zemra Luana, nga Luanesha, të them që edhe dy jetë të kisha prapë me ty do isha. Gëzuar. Unë dhe tua shumë, mos me le paqunë, ke qëtë të prezë, se ga po. Asje herë nuk të kamë. Okej. Mos u zini. Usa u trema i moment. Karma! Urdhëro? Urdhëro mëse... O zemra, është titulli i këngës, nuk e kanë për ty. Ti është është... Qa fletere? Ecim! Foli kë karma! Cilin këngëtar shqiptar në për festivale e ka zënë karma, pasi ka fituar për Balteën, donë se nuk e ka merituar. Në thuaj emrin. Ka fituar për Balteën, donë se nuk e ka merituar. Pje, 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 pje. Së mu një keqe kjo për... Po, si ka zënë akoma karma. Devijoj bukur. Janë rrugë, zome, dhe janë rrugës. Janë rrugës. E ke një emër në mëndje, por karma nuk i ka zënë ende. Të gjithë emëra që kam fitu kërës kam fituar. Që kjo shpreja... Gjue, gjue, gjue. E ke parashysh kjo shpreja, kjo shpreja. Kjo shpreja, i rafti pi, është dëvëncu me këtë shprejen, i rafti karmi shalom. I rafti karmi shalom. Jo, ka qishti, ka qishti. Ka qishti. Jo, duhet të mbyllim gjithmon këtë rubrika, me dosë të mbyllim me një shpreje gjithmon. A, do pini që tjetës, do e mbyllim me. Edhe kush do paguj. Besi, besi. Kemi në vëndë tona, ju lutem, shpejt e shpejt. A të esmerkën, do në e thua është kush është me esmerka? Se ma dedikove të zahe, për unë jam të bjonde, dhe me thua. Po, pra janë kita të esmerka që janë për bjonde. Aaaa, e bukur! Falim derit e vizjera, për që të atmosferën e kryuar, falim derit. Prit një, prit një! I kemi përpyjtë e $1 milion shënë e të visit, me cilën për skuadër luajti. O! Kutja dhe pikët? O, devir, të gjo. Kutja dhe pikët? Një sekund. Jo, bra, jo, bra. Dhe është rrugës, e? Devis, është të gjëllës qartë. Ashtë një karma. Gjën, gjë, ashtë. Devis. Se do të të lë karmë. Ashtë një karma. Gjatë gjithë kosë, ishat në skenë, shu që isha ma fër skuatës të verdhë, shu që normalë në karmë. Të zonë karmë, isha. Ta po, Monika. Po të shkërë, ore ju keni atë, Venerën dhe Lindin, Allah. Apo, ku të atë ishën qështë. Okej, si këtë duaj, ka nëve Luanë dhe të verë, të gjithë të tyrat i bërë për pikëmërish mirë, falim dhe i devizionë. Falim dhe gjithë. Nërkoj që më nëmëroni pak pikët cafë në doruan këta këti. Qave. A, ta shofim i cikë. E kanë shku, kanë shku, kanë shku i qikë, kanë shku. Hajde ta shofim i herë. Luanët e verë, Luana thujtë vërtetën, në? Do jo a ullë veti qikësë. Jo! Jeni shumë lartë. Thujtë drejtë. Jo, Luana, mos nëj ullë. Luana të kuqë. Jena para shumë. Jeni 270 pikë. I kena dërmu. Me Luana të verë, për herë të parë në histori. Plot, 520 pikë. So don't try to catch me, I'm spinning. Inside of me, I'm feeling fine. Tonight's the night, no one in sight. I'm winning this thing, alright. Place your bet on me. I'm winning. Nuk është drejt, nuk është drejt. E dini pësoj për qëfar flet kjo kënga? Po, sigurisht dhe. Flowers, e di. Për qëfar flet kjo kënga? Për forcën e një femre, dhe që jo gjithmon kemi nevoj për një mashkull, për tjetuar jetën. Që gjithë të gjitha ju që jeni peqare në këtë Shën Valentin, dua jeni vetën se nga këtu fillon dashuria, nga dashuria për vetën, pastaj du ju doj a i tjetri. Asa bukur. Dhe unë i dhurova vetë sonte një karafil, si karafile që jam. Po, po, po.
Ora, bune kujtimi këto çuna ton. Me falim dhe... Azarin. Atër! E ti si e bosë, Luana? E ti si e bosë? E ma me në specin e javës kalu. E, bajmë, ndjek se fare. Okej, do rikëzejmë tani Angel, një loj që nga ka funksionuar një herë shumë bukur. Ma ti funksionuar aq bukur sa ndodhen shumë çuditëra këtu në skenë, që nuk i pritëm, do me thënë. Zari i putjeve. Kurme. Qa ishte kjo? Që diti? Kurme. Zari i putjeve. Ky është zari. Ora, këtë radhe bo me filmin me. Do putëm. Okej, si funksionon zari i putjeve? Shumë qëra çuditëra po ndodhin këtu. Zari i putjeve. Unë mendoj që këtë emision e kontrolloj Illuminati. Sa po na bëni. Që po ndodh këtu sot? Qunat kapitenit nuk do luajnë, se mendoj që kanë puthur mjaftushëm në këtë sezon, por do na luajnë të ftuarit tanë. Dhe e para që do rrotulloj zarin është Monika Luboni. Si luaj zari? Monika, detyra është ta rrotullosh dhe tek puthja që të bie, tek faqja që të bie, ke një detyrë, një dënim që ka lidhje vetëm me puthjet. E, pëse, të dhurojnë puthje sonte. A jemi gati? Do më thënë një pep, do dhurojnë, nuk do marrë. Mund të dhëtë marrë, është nuk tjetë. 3, 2, 1, ecim! E verba. Atyri! Okej, Samuel, më ndimo. Falim dhe i të shumë. U, që qëmi Monika që fatin a paske sonte... Zidë dy nga tëftuare që të dalin në mes të skenës dhe thuaj ati një vënd ku duhet të puthin ata njëri tjetërin. As more, as durove. Po, tani unë duhet të zhjetë vetëm gjuna. Këtë duha shti. Ti e organizoj e vetë, por me rëndësi është që nga tëftuarit. Kjo këtu. Unë jam Venali. Jo, jo. Quaj të kapitenët, quaj. Ne jemi shpis. Shpati. Unë jam Isabit. Shpati me? Me cilën dhe? Me Dagzi. Monika. O, Monika, Monika, e, Monika. Monika. Nuk do shkoj shpiki. Monika. Po ti e ke ato, ua, ne na duhet ndryshe. Ja, ti Monika, ti e ke zidjen. Dagzi. Ku që Selvia? Pa, që du më Selvien me, Selvien e ka, duhet një tjetër. Ajde, e që... O, Monika. Ajde, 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 ajde. Ne bëjmë e votë publiku këtë. Jo, jo, s'ka publiku, s'ka, s'ka. Ve një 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 Tani, Monika me një skuadë në kontrol. O, Monika, se jeti single, do me thënë që do dajmi të gjithë për shumë Valentin. O, shpirt, më mirë se që e kupton ti lojën, këta të tjërët nuk e kupton. 4 muaj vetëm ke luajt, edhe këtu do luajt. Po që dhua, unë 30 vite single, për shumë shumë shumë. Po ti e ti që unë e duatë. O, dajmë që unë e thonë na fiku zotë. Më punë ardojnë që janë pjesë e këtë komplot. Ajde një të qikëm se si jam pus dorë një. Madame e tërë. Ne, farë si produksion farë. Jo, jo, mita, jepe mirë si. A. Qësë një qikë në punë i veo. E. Ja. Së përna të qitoj e si. Nuk e përna të lëvizje. Ske në zë nga përshme të nojë. Da ti të këtë në mërë. E. Monika. Show girl, ja. Do t'i sielin pak më vonë. Show girl. Monika, show girl, vërtejtë. Që nga kini mundjen se do marë për kapitenin njërës të tjilë. Që bëjnë në mështjenët. Absolutisht visto. Monika në bënja, falim deri qëmë. E ngrej me 200. Ecim me Angela Peristerin. 3, 2, 1, ecim. Rëtullëm. Qa përë e moj? Na është të trojë gjëzarin. A jep gjitha me turë. Nuske pajtë. Okej, më jep një lutëm pliti një nga kartonat që ranë të ekë. E kuqa, bukur fare, falimderit. Bo, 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 bo. Puth një nga tëftuarit në tre vëndet të ndryshme të fityrës dhe trupit. E zezë. Kar, ajde zjedhe, ajde u pa puna. Dë puth skuadrën time. Ku do të puthesh? Një, dy. Po punem në kushte mizerabën.
Se doj dhe trupi, pra. Qfar më ndonë me gruan të ndësonte? Si që i tha shërem, pa këllome të puthë. Selvije, në mesë skenës të lutem. 3, 2, 1, eci! Më lakë, më lakë! Se na duhet prap. Të ra fiksa e që doja t'i binte një nga qifteve. Unë si di lojrat. Dhuroj një... Po pra, ti se di skenarit. I se dikush... Dhuroj një puthje pasionante për plot 20 sekonda në buz partnerit tuaj. Sa kam bërë buzë të... Eja, shkat, eja, shkat. Shkat, dhuroj. Ajde tani se keni pikët në dorë. Një pyqe ka. Po. Shumë. Si të dojnë, njëse të koma. Pasionante, mos aroni pasionante. Pasionante, shpati, pasionante. Pasionante. 5, 10, 9, 10, 9, 10, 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 10
me kënd. Këtë pytje. Faleminderit për emocionet adhuruara. Faleminderit, faleminderit. O, sa bukur. Sa bukur. Kokli. Si qofsh, shkurta. Angel! E ke radhën, edhe pse u puthëm jaftushëm, thonë të por... Sa që shalas në bia jo pasionantja prap neve, se sa, nuk dhe njësim këtu fëmija. Se nuk dhirin daloni, ja? Problemë është, se do mos tani, mas lindjes fëmija... Luana, sot për qëtë, sot, Luana, Luana, sot... Dora! Se shfare! Angel, duhet ta puthësh partnerin tënë nga shpatula deri te gishti i vogël i dorës. Zhvishu, shpirt, zhvishu. S'kan qa me bërë. Nga kush dorë, nga kjo? Kriti. Majtën, shpirt, majtën. Prit ku i kemi këta? Cëllën e do shpirt? Edhe me shku me i bo tatuash. Hajtë. Më s'le distonë, s'lush. Mu fshirë për s'kuqe. Ka bëj tatu, ha? Hajde s'do puthësh prap. A, ma një sekonda. A, ma një truen nëse këtë që kështë t'gja puthi. E jemi gati, 3, 2, 1, ecim. Zin një pjesë të çuditshme të trupit, të një nga tëftuarit dhe puthe. Do t'a puthësh barkun e takësit? Ajde shpat! Hala, ku është hala? Hala! Jo, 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 bjena, aja që ka. Selvën, po se po, po. Ku do me t'puth, mojti? Po ku shafë shpirt? Ka dhe puth dhe gusha. E jo, t'ja, ja. Një pjesë të çuditshme të trupit. Çuditshme, që se ke puth më përpara. Se kemi parë më përpara. Që se ke puth më përpara. Ato janë intime. Mikrofonin, të mrapa. Aj, se qudicme është dhe kjo. Kujdes. Ok, kujdes. Lutem, laj më rom. Laj më rom. Qo e ko unë? Ko kënda? Jo, ati. Qo më va? Qo? Taxi! Kishë harrua që të rrëtua. Këtë më lëmë pa u puta? Asë, janë gati që unë atë direkt. 3, 2, 1. Se s'ka rëngjë. Po ta shoj herë. Atëherë, kjo është puth të dashurën për plot 20 sekonda në qafë, po e pam mjaftushëm. Ajmë ndroje. Po jo më ndroje, ndroje. Bëje në ndaj pjesë tjetër. Jo, jo. Jo, jo. Putën në fund, në fund. Jo, jo, bëjnë të tjetë, bëjnë të tjetë. Hajde, ejtë. Ejtë, ejtë. Bravo. Ejtë.
numër, bon. Quhet, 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 quhet. O, sa bukur. Tani e kam una. Je lart. Hajde, Luana, këtë të lart. Sa ti e lart. Po si se mbudhi njëri, Luana, më. Po si mos mbudhi njëri, më komplimentoj njëri, pa, pa, pa. O, shën Valentinin dyrë. Atëherë. Ecim të loja tjetër, sepse tani, në të unë kam një shën Valentin të keqë, Monika do ketë shën Valentinin më të bukur ever, nuk do harroj asë njerë në jetë, sepse do dali e lidur nga kërë emision. Zemrën të bodha quatë programi jonë dating brënda këti programi argëtues, ju lutëm kapiten e janë me mua bashkë me Monikën tek hapsira jonë e lojnë atë. Atë e jemi pozicionuar me si po presi, me shok që edhe Monika ka shumë emocionën, sepse do të di çfarë do realizoj. Monika, kërë ke qenë në emisionin e fundit, më thej që janë këtë lojra këshune për Led Wallen, për këshu pra të kemi live, live, kemi stërë munduar gjithë stafin, o kemi si jelë quna për ty sonde, o s'ka. Mirë! Të shikojmë! Tani, të këtë programi jonë një dashuris në këtë minutash, kemi të vendosën brapa kuintave, ca djem interesant, të cilët ti do izbulosh vetëm pjesët e tyre të trupit në përmjet kësaj grille nga balerina tona. Mund të bësh çfarë do lloj pyetje që ke nevoj. Vetëm nga përgjigjet e tyre do na thuash se kë eliminon deri sa në fund na mbetet vetëm një. Kemi disa raunde me disa emra, është super... Shën Valentin të duket kjo? Absolutisht. Në fund do përfundosh me njërin dhe do të martojmë këtu. Kemi vendosur dhe këngëtarin e dasmës, o shpati. Zemër. Si, zemër? Po të shë mirë të gjithë, mos e bëllohi. E ve këtë të bëjë, jo? Jo, kemi dhe DJ-në i dasmës. Pa. After party, ti. Ate, në atoni pak si quet e roundi i parë, se unë po ike se nuk du t'jem të këtë. Roundi i parë quet nga gjunjët e poshtë. Nga gjunjët e poshtë. Në kuptova. Ty zbatur njerë të lutem largo. Po pritë... Se, së të përqenë, Monika? Atëherë, Monika do të jesh në një blind date. Ku duhet të zgjedhësh një mashkull në bas të karakterit Outfit Eve. Duhet të zgjedhë si pas veshjes, a? Gjithë tyre kombëve, bëj një prezentim për vetën të ndë, se si është Monika në privatësi, dhe pasaj mund zgjedhë këtë dhe të minë. Po privatësi është privatësi, si mund të anë zjeri. Vota është e fshet. Pra këta qunat mua më njofi, mi a Monika, por privatësi nuk e them do të sepse e dua vetëm për vetën time. Oke. Cilat janë cilësit apo karakteristikat që kërkon të kënjë mashkull? E dua në ratë të parë të më pranoj këshu si që jam unë. Bukur. Kushte, e dua besnik. Besnik? E dua besnik, nuk kam që të bëj, sepse dhe vetë jam shumë besnike. E dua të jetë pak mëndje hapur. Open mind. Mëndje hapur, jo të flasi, mëndja, mëndja. Mëndja të jetë hapur. Open mind. Open mind. Open mind. Ok, nëse... Si me ndonë që duhet vishet aji partneri ytë? A, shumë. Partneri im duhet vishet si që vishet mu, të ndjeki trendin e fundit. Jo, mi që shumë. Po. E dhe që vete partneri? Jo, si që vishet mu, ja. A, në sot në falë, në sot në falë, e? Jo, me recipetat, po të bëqme do t'i... Po pa t'i ke recipetat, që s'doshem i zbrit ma po? Se unë thashtë se i sot, që anë në vikëshu. Duhet të eliminoj... I që njërin. Shife me në e vetë. Tani. Po i që këtë këtu? Këtë me qërapet bardha. Me qërapet bardha. E në fiks katunar mashtë mund se a i se për pantalona të zesa. Si mund t'i me qërape? Nuk nash e në disha. Si mund t'i me qërape? Mund t'i me t'a ki me qërape? Po t'i qeke i oni mërë. Atër djali të dali për para Monikës. Monika po këshu, u pëndove që e hoqë apo? Fizikisht? U pëndove që e hoqë fizikisht apo?
Tani un shiko do ti unë që do të bëj gjithmonë gjë së parë. Nuk e ndryshoj mendimin. Un thash ti jemi veçantë, se të gjithë janë me atletë me zbat. Po i veçantë, veçantë me shumë zemër. Ah, si është i veçantë. Po çafoje Monikën. Për çafoje Monikën, jemi një përçafim. Kishe si gjithë në madh, komos më kishe më i veçantë. Vazhdo me raundin. Sera Fati. Sera Fati me Monikën, apo dalla fashioner. Mos vish çorape. Raundi i dytë quhet nga mesi e poshtë. Nga mes e poshtë, apo mo? U e falj, që nduke si shushi ima i aty. Nuk shofi mesin. Ku e keni mesin se nuk e shof. A, sa pukë kjo? Oso, oso. Pasar plan. Monika, po ta një eshe. Pasar shushi, aty e më fukë. Bukur. Po e shof. Atë nga mesi e poshtë, do t'i bosh nëjë pytje qunave? O falë, si mund të përgjigjet dikush? Ashtu si qjarë. Ashtu si qjarë. Po shok, ngrejshin atë mikrofonin se po t'nga trojmë. Monika, një pytje për qunave. Jo, mikrofonin në... E bona Castile. Ha? E bona Castile, e bona Castile. A, bona Castile, a shejtane, a shejtane! Monika, ke një pyetje? Po, kam, kam. Si jeni me fizikulturën këshu me... Shifë e shkruj. Shifë e shkruj. Kush foni ta ngri këmbën? Mundojmë. Ti që thua shifë e shkruj, më dukesh më i pasërvituri. Oe... Mbaj mikrofonin tani, tani të duhet ambash mikrofonin tonë. Më zgjidh mua. Ja, se shunaza e. Duhet ta doni ma shumë zyqishtë. Ja, jo, e, lali e, njofi mu nazën. Avla, do t'i bosh në i pyetje këti zbathurit? Jo, këto të zbathurin, Leri, interesant. Bane provë. Leri, shife... Pa të pilushi e ka. Monika, falë që të përpër. Shife i erë, shife i erë dhe këtët mesit. Shive e këtët mesit që i ka morë tutët, ka këputi fustan nusë, i ka bot tuta. Jo, jo, duhet të alej atë, të alej, të alej. Shive e këtët mesit. Të alej, të alej. Mos ja kanë bu për shpëshëndrim. Mos keni dhe një pyetje quna. Ore, ky këtu më shos daksi ky. O, daksi në njof 4 muaj. 4 muaj daksi, ta dini, e njof aq shumë. Sepse vinte tërë natën dhe i rinte Angelit në bikokë. Angelit flinte në orën 7 në gjezit, a i rinte në bikokë. Si mos e njofë në daksin? Në daksin e njofë këshu s'ka nevoj pare. Orzi, tani! Pra dolla që si jam daksi. Qfar roli do të luaje me Monika në një film dhe qfar kategori filmi? Dram romance. Dram romance. Pietri! Bravo! Më përqeve! Po kjo shtaraku! Një sekundë, së bëtë zetë. Ti i treti mos ish tutat. Vishu zemër, vishu. Vishu se ftofen vesët. A ti sa kesha ku ftofen vesët? Pietri! Pietri! Horror fantazi. Horror fantazi. Horror fantazi. Ec, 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 ec. Do mendoja një aksion, sepse Monika duke shumë energjike. Aksion. Sepse mendoj që Monika është energjike. Bravo, mirë. Tjetri. Kam një qik shpres të këtë djali. Një film horror. Me ato kom që pasit di horror si këtë. E, horrorët më këtë qua. Ate, Monika, kë eliminojmë? Raundi tretani. Jo, një sekundë, duhet të eliminoj dikë. Duhet të eliminoj një. Njërin, atere. Ose dy, këtu ashti. Jo, do eliminoj këtë ororin e parë që ta. Esh me dzidza. E me dzidza. Të dali djali për para Monikës. Ue. Ue, posa i buku pas ke shënë, mo. Ue. Po si ka mundësi, po si ka mundësi, ka që i bukur t'esh edhe të kërkosh horror. Kam qef. Horror i ke qef? Horror i kam qef. Ashtu? Po. Na të mirë, të toqi. Qatë të mirë? Hec, hec, hec. Majtë të mikrofonin. Majtë të me raundin e tretë, nga gjokësi e poshtë.
Kush una po ata? Jo ato çunat ato. Shami kot. Opa. Atëherë, nëse të shiron ti prekësh Monika. Shifshi luar rushi ati, shifshi luar rushi. Shifshi luar rushi ati. A ti si po më duke të ashtë sikur jam në autostrade, duhet hap kraun. A të shkuj direkt në eliminim. Okej, nëse do edhe mund t'i prekër se ne kemi këtu me provë. A kupto? E kemi provë. E kemi si shalqiri, si shalqini. Ue, ue. Nuk e ati më shumë. Apo si shalqini. Mos i shif, mos i shif. I ka dy. Përthëm! I ka dhe në qëtën! E kje dhe një me dhezë aty që s'duket keqë, a kumëto? A e serios? A lema të prit! Atër, kemi ko! D'akord, nëse duhet të krahasoni vetëm me një kafsh, cila do ishe dhe pse? Unë? Panterë! Panterë! Po qunat? Ma mori nga goja. Edhe unë atë do thoja. Qa tha? Ma mori nga goja dhe unë atë do thoja. Po ti? Tjeti? Luani. Qa? Luani. Luani. Mirë. Me ata rushi kjetin, sa ka tumba ti. Rrër dhe. Do thoja me një qita të shpet. Qar, qar, edhe një? Qita të shpet. Nuk i duhet një shpet, dhe vaj, duhet që të zjasi, a kuptor që të... Qita thash për nga shkatsia. Për qështje në zjatësis, jam. I fundit... Osi, e, falem, po punojmë kushte mizerable. I fundit... I fundit... King Kong. A, gorila. A, familje gorilës. A, është a i King Kong që ja bëksh. Okej. Këtë eliminojë një Monika. A të marrush do eliminojë. Kë marrush. A, rush. Dy eliminime kemi tani, Monika. Dy eliminime. Këtë marrush. A, plak. Ske qaj po. Që shkojmë a beti pa fatë, Monika nuk dhe... E mirë, mirë që iku pa fatë, po asë në përqafoj. E, përqafoj, përqafoj, Monika, përqafoj. Të përshtatëshim shumë se bjom në bjom. Edhe një, edhe kemi eliminim të dy fishtë. Ta e mikrofonin, pa. Kemi të dy fishtë, ja po eliminim të dy fishtë. Marrë me lekë. Pas publicitetit. Kemi marrë me lekat mikrofonin. Eliminuje... O, ty të shkoj cica kot, kjo të më qipje. Eliminimi tjetër? Eliminimi tjetër? Monika di, Monika. Oshë kjo cica këtu. Ata, ata. Jo, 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 jo. E di Monika. Po, po, ata tha. Ata tha, a, okej. Dili e rdela. Po, kemi tjetërin. Këtë këtë. Këtë ke eshë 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 këtë. Apo me të hodrë. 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 Nga Shkodra. Nga Shkodra. Po, edhe qa Shkodra. Po, më ka thënë nana. Mere një Shkodra se të shkon. Një përqafi Monika se të kon. E humba shancin, e humba. Ja, kjo është jeta ime. Gjithmoni kam humbu shancin. Një përqafim. Me atë që mikrofonë në dërë është nga qafa e po. E kemi marrë me lekë. Në të kesh vëtë në pak. Opa, opa, këtu. Jo, kaj. O, e, i ke dy mjekroshë. Pra publiki dashur, me kaj sa dollon, unë nuk pas kam gënyuer. Nuk ju kam gënyuer. A? Si ndjeni ju nga kjo pjesa e bukur? Val, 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 se kemi dhe i sfit tashi, duro, pridirës, po sa bëjmë pak shu. Tani qura duhet japë një përgjigje. Qfar do bëje për Monika nëse vjen nga puna e lodhur dhe pa energji? Do t'i boja më hunger. Një masajsh. Muzikë relaksuse, një gotë verë. Unë thëmë e ke qëtë! A të thashë e një gjë nuk më ka bosh qisa që në filim. Po, pashdojmë. Oke, po që do i boshe me hongër përveç të rahanas? Do t'i bosh amelsinë, se jëmë pastiqirë. Je, është pastiqirë. Edhe kjo së shë e ke që, se s'jeli rogën shpi, e? S'jeli rogën shpi. Ate edhe i pytje për quna, quna. E nisim nga djali me të zeza. Pjesa e preferuar në trupin e një gruaje është... Gusha. Gusha. E pjesa më sensuale. Quni tjetër? Kisha thonë diqa tjetër, po po thamë sytë. Sytë? Aaaa, interesant. Atere, prit.
Monika, si e deri tani? Monika. Vështirë, Luana. Monika. Vështirë? Si dukesh deri tani? Ti bën vetëm pyetje të tjera? Po, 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 jam dakord. Si do e ngacmoje Monikën nëse jeni të dy në një vend të përbashkët? Me humor ja marr zemrën pak nga pak. Me humor ja marr zemrën pak nga pak. Më pëlqen humori, më pëlqen humori. Nuk është keq, a? Nuk është keq. Më pëlqen gush humor mirë që nga ky. Do t'i shoja follow në Instagram. I ka marr vet. Ka punuar për ato. Edhe një pyetje kam, edhe një pyetje kam për të dy çuna duke nisur nga djali me xheza, vendi më i çuditshëm ku keni bërë seks. Ua. Ua! Ishte një balkon hoteli që ishte me xham. Çfarë? I te i duksëm. Ue, ky është ai që fotoja që ka dalë në qendër. Po prak. E ishte me djalin tjetër? Në mal. Bile ko kanë tonë hangër ujku. Ue, sa adrenalin ka e, ove? Liman? Si, si? Tu t'ardh ujku? Se të gjova. E ka bërë, dhe më ka bërë. Ka bërë seks në një mal edhe Bile ka qenë të hyrë me ujkën, po ti ujkonjën i kishe ka për shumë. Mirë, kjo e malit nuk është në një gjë se në mal vetëm janë, ose kanë qënë, bëhe. Interesante është ai balkoni. Vendi, vendi ytë më kishe. Atëherë Monika duhet të zgjidhë tani. Ku ke bërë seks? A nuk e dëgjove që në fillim që unë thash gjërat e mia, nuk i tregoj? Okej, dakord. Duke marrë ca dokumenta? Duke çuar ca dosje, ka thënë ca dokumenta. Na ka tregu një histori për Shë Valentin vjetë të burë e nisi, mbas 4 orë zbuluam që vetëm kishte marrë ca dokumenta. O Monika, mori dokumentat, po pastaj ç'a bëre? Quam dokumentat, po pastaj... Dhe i morëm përsëri dokumentat, dhe i quam dokumentat, dhe i morëm dokumentat, dhe i quam dokumentat. Që Monika e ka duke marrë ca dokumenta. Ju vendosni. Atere, atere, tani do e vendosi fix në kush është ka këta burri ideal. Nëse Monika ka nevoj për të marrë disa dokumenta. Për ambasad, për ambasad, për ambasad. Kush nga ju të dy mendon se do shkonte më shpejt? Varet ku do t'i menim ato dokumenta. Në kjo është në bashki, kemi një mikun tonë aty dhe i marrim. Jo, jo, nuk është në bashki. Nuk është në bashki? Tjetri! Në ambasad. Më gjej që të... Më gjej që të tja më argumentat. Une, se jam atlet, edhe atlet në gotë lirë. Jedhe atlet, do me thakë shesh ku më... Atër, Monika, është momenti të përsh zjedhjen. Monika, shife vetë. Tani, kujtë unë, në e vështirë. Shife vetë. Monika, më zjedhëm se që shtu e mirë. Prandaj ke gjelë këshu. O, Dax, o, vla, ati marë të dy. Ka zjedhë të dy. Bravo. Miri, shpëtojmë. Ja, duhet zjedhë vetëm një. Më të Prej të dyve zgjedh atë të balkonit. Shoqnia, shtëpia, këtë sugjerojmë neve. Po, një mendim tuaj. Zemra, unë kisha thënë atë të malit se ti e egër. O Monika, të Dagzi merr erë. Merr erë është mirë njëri. A, po e mora erën pasaj do përfundoj. Eja, eja. A, Ueee... Atere... Ule pak tani, ule pak se do afrojnë... Eja, eja, po... Una za qarë është... E ke kështu për qefa, po... Ule pak, ule, ule... E ke për qefa, po... Për qef, për qef... Për qef... E pa mirë, hajde këtim... E zi të djalin me golf... Dalin të dy djemë pjolutem... Monika... Shoqërusi pari nusës! Falim deri qëmë! Hajde Londri! Bravo, Monika! Takoni pasaj me grumë! O Monika! I dhe mra patë, i dhe mra, mama! Ja, ku këtë! Ta të shmaltarë! Hajde, pritë se do udhi i qik ato, hajde këne, hajde. Udhi i qik lullet, udhi lullet. Lullet, lullet. Jo, jo, këte, këte. O, Monika, Monika. Pritë, Monika. Monika. Këtë, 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 këtë nga ne. Tuk, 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 tuk. Lullet, lullet, këtë nga ne. Tuk, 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 tuk. Lullet. Jini qik lullet, lullet, tu. Nga e toni të jetë. Nga e toni. Ha ha ha!
I takon. Si mund t'jena ndërë, më vlamës, slavë njëri pa mardumës. E të veshme. Angela, kur do mardohesh? O ti djali pa mardu. Qon kë djali pa mardu. Ate, si që do tradita? Nusja dhe dëndri? O, po. Nuk kam paruar, ka fest. Qfar do në dasëm? Se mos flis një morë. Qfar bëjmë? Kërcejmë. Me cilën kënë kërcejmë në dasëm, re? Jo, jo. Ta na plonimo, në kërcejmë me valë kosovare nga shpat kasapi. Urime. Urime martesën u trashëgofshi. Po urime mua më qenë. Po urime pra të dyve. Të dyve u trashëgofshi. Familja, babaj, nëna ku janë t'ja uroj. Merë Lusen në një kërcim romantik. Muzik. Hajde muzik. Hajde dasmor. O dasmor. Hajde u kjo martu shloqa. Bashkët jetoj, marëm dhe dhe shpirtin tim. Në jetere, plot dashuri, sot kalon kjo beqari. Ne do të valzojmë në këtrini, dhe do li krush që t'ingrem. Je si kur zan, në kan zili, se marto e mine të dy. I dhe valne në lullëja i. O moj sërkave, vale, vale shqy përtare. Një keqar, ke për të mar. Vini fort, ju da hire, deri na të von, gëzimin ton. Vale, vale Kosovare, pas ka hire, ju da shurie. Bashkët jetoj, marëm dhe dhe shpirtin tim. Një jetere, plot dashuri, sot kalon kjo beqari. Ne do të valzojmë në këtrini, dhe do li krush që t'ingrem. Je si kur zan, në kan zili, se marto e mine të dy. I dhe valle në lullëja i. Valentin, o moj sërkave, vale, vale shqy përtare, një beqar, ke për të mar. Vini fort, ju da hire, deri na të mbon, gëzimin ton. Vale, vale Kosovare, pas ka hire, ju da shurie. Vale, vale shqy përtare, një beqar ke për të marë. Vini fort, ju da hire, deri na të vonë, gëzimin tonë. Vale, vale Kosovare, pas ka hire, ju da shurie. Olsi! Ta kam bota mëmë. Të këtila dasë, në? Të vi
të dil, për të dil, për të bërë, të këtila dasra. Do të kishë marë, për nga ka mbaru programi. S'kemi më programe. O që këti të martove? U martova, u martova. A, shtu. Duar të rukët i për Monika në sportivitetin e saj, falimderi që në gjithë e me ne. Falimderi, falimderi që. Cilë dhe masë, kur të martosh me vërdenë, jo zëma, jo, majë nuk e duar. Tani, nga ka ardora, ka shkora e sa për të vendosu një qift të krevati në këtë moment? Qysha! Po. Për ne është herën që se keni me neve. Se keni qik më bonë, më mjë pret krevati, s'ka gjë, ka në vazhdoj me me këtë. Luano dhe Verdh, jeni minus. Se? Jemi minus. Se? Luano dhe Kuq! 480 pik, me Luano dhe Verdh, 600 pik. Ashi stopi se ka. Maroja hengu. Ashi, goca... Unë dherë të gishti. Qa nuk bëri, du më thënë? Angela qa nuk bëri? Kemi një problem. Qa ka? Ti s'bërë asgjë. Unë... Si ishin përfshirë ata se do kishte bërë dhe i po t'ishte. Po shoku, po i e para, qa po kërpo... Jo, po nuk kemi e sa duhet. Vale, ashtë prap me t'pudhme. Ashtë prap me t'pudhme. Ashtë prap me t'pudhme. Are këtu ti. Jo. Are këtu. Pudhve, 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 pudhve. Ja prapse, ja. Ja, ja, ja. Se t'ishte besit, kishte pudh. Si, si? T'ishte besit. O zemra, ti si është sot Luana. Luana sot është... Dakor. Si rrim për të lotë. O, shumë, ka në tiri më i zjatë, kështu e të jetë. Atër, me qenë se keni angesa si skuadër, është mundësia juaj tani si qif që jeni, të bëni atë sfidën tuaj të realizoni mësë mirë, dhe të merëni, nuk e di sa pik mund të ketë aty. Sa pik do jabim? 500 pik. A 500 pik nuk shtrijemi. Jo, kemi disa kategori të lezeqme në lidhje me mardonjën tuaj. Ne do shohim një qift interesant në shtrat me disa kategori dhe ata do flasin për 7 parqefe. Ne dëgjojmë. Një qift në shtrat kategori, qasta... Angel dhe Daxi janë të kruar. A bëjmë qift i tjetër se ne nga kam parë në shtrat. Hajde more. Një qift në shtrat dhe kategori. Një shohim prap. Këtë gjë unë shik atë. Po pëse ti ta një. Mosh në dhaja. Step sister. Nga ku shantë ishte? Ma zë para mbem se përbëj një dush. Po pse? Se përbëm të dushin me mua? Jo, është. Si keni anët? Shtu flejnë edhe të krevati juaj? Po, kështu flejnë. Për momentin, kështu jemi se këte kemi krevati në qërni. Pa tjetër, një dojmë e nga gjoni lojë. Kujdes, kujdes. Bolësi. Shu jemi. Të letë bolli. Shu flejnë. Po, se këte kam krevat në qunit. A shufleni, me përte, a shufleni? A, po, shumë shpet dhe fëmija i dy. Ja, po, fak shumë... O, Bes, unë e kove të fundit, zdo më nxes kam erë gjellë në trup, se flenë kuzhin. Se fëmija, aj. E ka përzën nga krevati. Ka përzën, herët e ka përzën. Aj, di më vla, di shukri. Herët e ka përzën. Unë thëma, shtu si qeni, mund të shini monitorin e shini. Kemi kategori, Angel, jeti e para që starton bisetën. Oke, ha. Në rrasë se nuk shkoni të pika që ne duam, ne kemi pyeti për se cilën kategori. Mirë? Vazhdim e kategoritë. Hajde. Martes. Shpirt. Hamë shpirt. Kur të e bëjmë dasme? Kur të bëjmë lek. Fë... Kur të bëjmë lek. Ne jemi të famshëm, e bëjmë pa lek, e bëjmë me tag. Dasme me tag. E bëjmë me tag. Të e postu, të e postu. Të e falenderojmë. Ta që bëjmë tag. Lusë, mërë me djallën. Pyetja është, Angel Gumnishta apo vazhdojmë të jesh ende Angel Shkira? Unë vazhdojmë të jem Angel Shkira dhe besoj që pavarësisht celebrimit apo martesës. Qysh? E til do vazhdoj të mbete. O, Dax Shkira, pusho. Jo, jo. Do vazhdoj të ngellem Angel Shkira, sepse adoruaj mbi emrin tim. Vërtet? Pa. Pse? Po pse jo? Sepse është... Qa na duhet të një se gjithë familjen? Ja, ja. Ja, ja, është mbi emri, është pjesë e identitetit tim, edhe nuk mendoj që ka nevoj të vi një mashkull njëtën tim edhe të më ndroj mbi emrin,
sepse ne mund të vazhdojmë njëri tjetrin shumë mirë se cili me identitetin që ka patur. Nuk kemi pse. Bjamrin ka marrë çuni, ja? Jo, e drejtë, e drejtë, e drejtë. Ja, skalli, skalli. Skalli. Vazhdojmë me tjetrën. Ja, i e ka ndruar. Koncerte. Ah. Oh, më shpirt. Koncerte. Oh, shpirt. Sa më dhem shpirti. E di që do ikësh, do mërzitem. Sa më bo. Do marri mali, do i ndroj vetë pampersa. Do zgjosh vetë për bebe. Do zgjosh vetë, si e di. Po, shqyqy që do marrësh lekt, pak të në kjo më gushëllon. Po, po, këtu jemi. Je, je, ju stifikuar. Oke, që mu e vazhdej me... Këtë vikend jemi pa lek. Pse? Top. Pse kemi borgë. E kemi tag. E kemi me borgë. Vazhdej me pyetje, duke qenë se Dax, ka shumë koncertat dhe sigurisht që vajzat nuk mungojnë në klabe. Po. Ka ndonjë porosi që jep Angel para se të nisen në klab? Së nuk si kemi nai. Me thënë drejtën diskutojm çfarë do veshë. Po. Ja dukesh mirë, po, kjo. Bën ai foto se të duhet. Nuk diskutojm pjesën e gocave fare. Ke kujdes rrugës? Kaq. Okay. Do stash fillimi. Do stash fillimi, më do akoma, kështu që. Okay. Good. Shkojmë. Shkojmë tek kategoria tjetër. Shoqëria. Oh. Folsh. Çfarë më vol? Por çfarë do flasim për shoqërinë time që ky më detyron ti marr në telefon që mos rri vetëm apo për Daxin që s'ndahet nga shokët. Po, s'ndahem nga shokët, po. Zon ndahem nga shokët, po. O shpirt po je martuar, je bërë me fëmijë. Po ti je ka, ti je ka. A ti se ndrove mbi emrin, nuk bëndroj shoqni. Çka? Ja, ja. E, shumë e bukur kjo. Ti se ndron mbi emrin, nuk bëndroj shoqni. Shumë në rregull jemi me shoqërinë, a? Unë e bëjam shumë pro shoqërisë, edhe kur bi telefoni dihet kush jam, shoqët e Daxit që i thon mirëmëngjes. Jam pikërisht ato që insistoj. Insistoj që edhe Enzi ket shumë kohë me shoqërinë e vet, edhe unë ta kem jetën tim me këtë, okay. Që është Daks. Një lidhje. Është një ngjitur shumë. Po bëj. A vash sik se mos nëse doni ikim ne, nëse keni dëshirë. Pitrim tani si pozicionin. Nëse do të ofroj një shumë e maj me parash, po. A do të ndaheshe nga PM? PM? Nga PM? Shumë e madhe parash, sa? Sa e madhe është? Po them... Se e ndaj ju, sa e madhe është? Unë të që ndaha për 100 euro, imagino! Pa, po, dhe i menon, ti menon. E shpirt. Po për 300.000 euro e kishë nda? Shpirt, a ishe... Për ja, ma për 300.000 euro, ja. A rritën të? Zokë. Nëse jo kjo, atëherë, nëse jo, nëse nuk do ishte, do me thënë, cila do ti, nëse nuk do ishte paraja, cila do ishte një gjë që do të ndante nga pjenë? Mm. Vesh, po patëm në kështë këptim, mëse mos marrë veshë, se jo kështë. Por qa do e keni mos marrë veshë? Po s'kemi, po e patëm. Profesionalit. Që vetëm për është kiti pjemi, se kjo nuk i ndaj që pyrti nga pjemi. Oke, kategoria tjetër, karriera. O, shpirt, kur dhe e njës punën, emisione, kur dhe e bësh pak kushim ti, ta njës unë, bëj unë lekë. Karriera. Atër, vazhdoj me pyetjen, çfarë ka të re në karrierën tuaj? Dhe a duhet të presin do një projekt të ri? Presin cilit për ju? Po filloj për projektit tim që është edhe bashkë me pjemi, ku më të hot, që këtë vit që vjen, ose këtë vit që është aktual, e kemi 10 vjetorin si Dax dhe PM, që së mund të them kështu detaje, se janë 100% sakta, po do ketë një album. Okej. Do jetë një album ose një EP tash me këtë të rejën. Okej. Angel, në këtu momente për karrierën? Atëherë jo, Angel ka shumë, realisht ka pasur bisedime dhe unë kam lënë diçka pezull, duke qënë se erdhe shtazania para projektit dhe para emisionit, dhe sigurisht momentin e parë që do ndje vetën e gatshme të shkëputem qik më gjatë nga fëmija, për shumë sot është dita e parë që unë jam shkëputur kaq gjatë si orar nga fëmija. Kështu që në momentin e parë që do ndihem akoma më gati, do filloj projektin që ndoshta gjithë presim. Okej. Okay. Ku për shembull, ku televizion mund të jetë ky projekt? Atëherë po e marr Kosovë, okay. Po. Po e marr Kosovë. Kosova apo Shqipëri? Ekziston mundësia dhe një projekti në Kosovë. Por do shikojmë kush do ofrojë më shumë lek. Okej, perfekt. Perfekt. Po Dax. Po do e provojmë këtë shkrim me flight me drita vezhë. Okej, kalojmë tek kategoria tjetër. Jo, të provojmë të marrim edhe këta dy të shtëpi. Xhelozia. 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 Ça doni për xhelozi? Si jemi xhelozë? Ah, jam xheloz fare. Cili është më xheloz në marrëdhënien tuaj? Na tregoni një rast. Asnjëri. E
kam shumë sinqer. Sinqerisht? Po. Shiko... S'dyshojmë vetën asë njëri. Unë e kam një rast. Gjelozia kryesisht nuk është dyshime në palën tjetër, po është dyshim në vetë. Ne s'dyshojmë në njëri në vetën. Unë e kam një rast. Pastaj në asë njëri. A e kenja? Unë e kam një rast, shpirt. Kam është dyshime. Esha i rasti asaj dashuri që më duri që ishte. Ishim duke folur një ditë edhe po flistim lidhje me dashurit sa të forta ja. Edhe po thështë dakë, zja, njerëzit ta kur janë kalamajza dashurojnë që mëndurisht. Edhe u mërzita, se prisa që ishte tani dashuar që mëndurisht dhe verbërisht. Për jam, shpirt, jam. Okay. Shërët në qift. Shpirt, nësë nga bëmë shenjë, se nuk them gjë. Shërët në qift. Nese po kaloj direkt e pyetja, cili është shkaku i gjithë shërëve në qift. Tuajat. Të ne, i vetë mi shërë që mund tjetë në qiftin Dax Angel, është pjesa që unë e bëm gati, shumë shpejt të kjo pak më dhe dalë. Pak më dhe dalë, unë s'jam asë njërë gati. E unë se durej. Kjo është i vetë mishërë. Ja, aty dhe me thonë shpërthej unë të dalë, edhe të pjesa kër i kim dikon me vetur, këto e zëvë makina, jashtë dhe në shumë. Edhe Dax i më urenë për këtë pjesë, po zihemi edhe për pjesën të ashi qunit e diskutuam neve, po nga që unë më mungon Dagzi, më mirë mali, edhe nga që më mirë mali më bëjmë pak agresive në telefon, se me zi presë që këtë këthejet nga Kosova. Oh, cute. Edhe... Të ja falin, gjitha. Si të ka marrë mali në fund, mirë. Okej, që të më zëtë kitë, po e kam se më ka marrë mali, mirë. Po, dhe më të thejmë që të gjithë dhe në gjërave dhe më fund. Okej, kalëm kërë kategoria tjetër. Paraja, duke jetuar mes Kosovës dhe mes Shqipëris, me siguri jeni duke argjuar parat të më dha. Cili për jush po mendon zhvendosjen për fundimtare? Pa më shpirt. Po me që mbjam në që janë drunë vend banimin, po. Pak të ndrunë vend banimin. Unë do shkojnë Kosovë. Qa thua? Ui, iku. Na iku qupa! Kalojmë të kategoria tjetër. Po me që pijemi tha që do kishte ardhë në Shqipëri për Sara, nuk po shkojnë Kosovë për Dagzi. Po i ndajmë. Në punë të shtëpis. Se visi, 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 kështu ka thonë pijemi. Kështu ka thonë pijemi. Kështu ka thonë pijemi këtë. Po, kur është martuar, nuk e tha që do vinte në Tiranë. E tha? Po, e tha, të ka bërë pabesi, shpirë, të ka bërë pabesi. Dhe e mërë të vjerë i me zorë. Punë shtëpije, kur bëhet fjalë për punë të shtëpisë, si dy prindër të rinj, i ndani gjërat apo i bën vetëm njëri? Dhe cili? E morën veshje. Ja, i ndajmë. I ndajmë. Po, i ndajmë. Kalëm të kategoria tjetër. Kunati, kunata. Pa. Në rrjetet sociale shpesher poston foto me kunetrit për katës. Qëfar do të veçonit tek marrëdhënia Angel me kunatën dhe Dagzit me kunatin? Jeni gratë fort, a dy atë dhe kanë. Edhe ja marim shpirtin Dagzit kur bëjmë i të dyja bashkë. Ja, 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 s'munde, prap, edhe pse janë 2 gradë forta. Pa e përbalon. Pa e përbalon, po. Po ti, Angel, qëfar veçon të këmardhënja e Dagzit me kunatin? Veçoj që të dy e pysin gjithmon njëri tjetin nga kënë ngrën bukë. Okej, kalem të kategoria tjetër. Shtatë zanija. Po jo shajnë. Angel, në medjë. Po da shajnë, po da shajnë e dyve. Po jo shajnë. Angel, në media u përfolë që shtatxania jote nuk ishte as pak e lehtë. Po na trego miqtë tu personazhe VIP që të qëndruan më afër gjatë asaj periudhe dhe një emër që e konsideronit mik, po as nuk ju uroj. Është vërtet që në fillimet e shtatxanis ka qenë pak problematike për mua dhe nuk e ka ditur askush. Ma dhe njerëzit janë habitur që shoqëria ngushtë dhe familja e kanë marrë vesh shumë vonë, e kemi ndarë shumë vonë lajmin me një pjesë prej tyre. Po, në basi e kanë marrë vesh, i kanë pasur gjithë pranë. Flori veçanërisht ka qenë si një vla i dytë për mua. Dhe sa herë që s'ka pasur mund si vlaja po Dagzit jetë në Tiranë, Flori u gjini, po flasë, më shgjëndër shumë afer. Gjithashtu dhe pjesa tjetër e shoqërisë, kush nuk ka kanë detur afer dhe s'm'ka uruar se disë, dhe ato që s'm'ka uruar mua, e kanë që urimi Dagzit se me mu s'flasin. Dagzit si më pajësor që është, Dagzit i flasin gjithë. Kush për shembull kemi ne kështu se ne kemi qef këto? Kush e ka urru Dagzin që s'ka urru mua? Po, për shembull. Shpirt, do i thush ti emrat apo? Po ku e diun kush ta ka urru ti kush ta? Si ka ndryshuar marrëdhënia juaj seksuale pasi jeni bër prindër? Kush do përgjigjet këtu shpirt? Kush do? Kush do që është prind na kupton vet. Na i çan. Kemi pas konsiderat, po ndryshim jo. Po ndryshat po. Ço do më thotë? Është pjesë, është pjesë. Një grua shtatë zanë e kalanë, du të kuptohi me...
pak. Presim ato 40 ditë. Po, po, normal. Gjashtë jo 3 muaj. E di që është problemi. Sa shumë. Që Dagzi po ka frikë prekës e mos ngjesht asaj herën e fundit që ngela me prekë. Okej, okay. Ishte Dagzi dhe Eqa. O i fute mes ose i ndava. Se kam net me çunin deri në mëngjes, vetëm pak gjum. Do të ishte tip xheloz. Jo, është vetëm ne pak gjum. Nëse. Tani me Daxin e ke punën. Kam përgatitur një lojë eksitojse për për Daxin. Në kravat? Po, hajde pra. Ikë çik. Okej. Çyçja. Vazhdoj çik. Shpirt fresim pra. Shpirt rezisto. Mos u dorzo. Ik fare, ik fare. Pas pas lasem flet gjum. Pas të rresh me vetë vetë. Po le, po i kocën. Dil këtu të shkoj ke ato aty. A shpirt. Ti t'ja shpigoj dhe lojë. A mund t'ju lojë këtu? Mirë, hajde na thuaj çfarë do realizoj. Asgjë. A mos shpirt, po mos ka. Po jemi bashkë për çkem mos. A mos shpirt. Kur jemi muzë se jam. Hajde. Çështja është që. Po. Çështja është. Mund tani do të shkon këto gocat e tjera, të lutem. Pse ju intimidoj? Jo, thjesht po më bën shumë xheloze tash. Po më shumë xheloze dhe po më nervozon. Aty rizo do të them çfarë do bësh. Në këm do si më do. Në këm ulur si. Aty aty. Me kocat. Mi, okay. Ka duhet një lojë do të bllokoj syt Dagzit. Ç'do i bësh më? Do të bllokoj syt. Do i mbrosh syt. Po. Okay. Dhe nga aromat që do t'i vinë ndërhund, po. A do ta gjitot aromën e partnerës së vet. Nëse e gjen kapit. Ato i vendos ti. Tani ta bëjmë lojën, ta mam lojë për program. Patjetër, pikët i jepi ti bëj çfarë dush, mirë, e pranojmë Dax? E pranojmë? Jo. Si jo më? Depranojmë se s'bën më. Po s'do dim provokime më. Po jo më depranojmë se s'bën do të po syt aty sa ka. Po ta solla parfimin më. Okej, mbulojmë syt e Daxit. I paska sel parfimin. Me çfarë do i mbulojmë? Çfarë? I kam marr. Ah, sa bukur me logo zemër Luana aty. Ah, sa bukur të biesh nga krevati. Okej. Tash bravo. Okej. Dakse ato te krevati? Tani do vin aromat një edhe nga një. Okej, vazhdoj me aromën e parë. Po apo jo? Po, po jo më sa ky. Okej, goca tjetër. Erë çunë kjo kjo. Avash avash. Jo. Goca tjetër. Jo, jo. Jo, si ka asgjë. Merra, kemi ko. Si të frimë, që të marrë është aromën. Dax? Jo, jo, jo. Goca tjetër? Hajde. Opa. Jo. Jo. Shumë ambë. Goca tjetër? Era mirë kjo po jo. Nëse mendon që është Angel, duhet ta puthësh, Dax. Jo, jo, së është. Duhet kjo është parfumi okay, Monikës. Okej, eci me gocën tjetër? Kjo është parfumi Monikës. Se e në gjëva më herët, jo, jo, jo. Hajde, hajde. Një sekund, një sekund. Hajt një nga një. Ma fu të gishtë e sy më. Ma s'ki marra ka se s'u shi qërë që më sy. Jo. Jo, a? Shpa. Kë Luana kë? Se më duke si. Unë nuk përmen e mërë, se se klam. Jo. Okej. Okay. O, do është me gjithë në gjithë tjetër se parfimin një adi. Engji. E më bukër shumë. O, shpirë, të dhe, qëta shpirë, të dhe, që kam pusë? O, e në që zemë, të pusë, të mu të rapë shumë shumë. O, të rapë shumë shumë. Oke, hapim shumë. E, gjedi, duke që e ka pikë dobe, dhe. Bravo, Dax, në rikë temi të vetë tona, falim dhe të meta. Apo, e, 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 bëjmë tani? Do të dhejme? Sa pik? Sa tje nona lali? Sa pik do një? 500.
A bashkë me Angel, a bashkë. Se ka pra më pare, më dhe gjithë. A, unë shtrima në krevat. O, Angel, e di këtë ti, se ta një më erdi. Në Kosovë nuk e kuptojnë kur thot e ke hap kraun fare. Ju ka ndonë do njerë me taksin? Në Kosovë shpirt dhe kur thonë ati shkepemi në përshpia e ka që ati ikim se cili shpirt vetë. Ati shkepemi në përshpia. Zotë të falsa pas ke vujtë o gotë. Jo. Do të thonë që ati shkepemi në përshpia. Jo, kemi qënë të avëlim e një mikeshën time nga Kosova edhe ajo e tonë Tiranë, ta njësë puja se me emri se kuptonë në vetë. Edhe kemi qënë duke folio edhe ishte momenti që donë të që të qoheshim tiknim. Hajde tha, që ke puni në përshpia ta? Dhe ne kellëm qërqë. Pse kësho e keni si tratitër? Vazhdojmë të? Tumi! Okej, pikën të ju atëm në pjesë të tretë, sepse pas kanë punë për të logaritur, se pas keni marë shumë. Se ndërkohë do e mbyllim pjesën e dytë, edhe është e pa mundur që të kemi një Shën Valentin, edhe mos të kemi këngën e dashurisë të Olz Bylykut, e cila është... Unë me ty në kjallë tani. Bravo! Dhe për ta kënduar live, vjenë në skenë, Orgito Dapa! Masaj, se vrat nuk ka në faj Dikur jemi dasht Nga një her dhe shaj Dua ti the masaj Se vrat nuk ka në faj Dikur jemi dasht Nga një her dhe shaj Unë me ty nuk jam tani Fikus tjetë
që ndikom dit ty vlera. Sa here ja nuk mjaftoj heshtja. Kusht ta boni ty vetja. O vetën debat, debat e me mu. Ju nuk në lelu ma të lëshu apo eshe. Qa na bone baby. Ti un jena nis kena nget që nuk na ka het. Ishim ni u bom të dolin i tre. Këti kom po me sytë mi. Ju s'ki qam thu po se ti. Cila je, cila je, hala nuk marrë the. Kena nejtë se kom dit në cilën kom fjet. Am në shilija po mund le ti. Shifë vetëm në sytë mi. Am në shilija, lilija, lilija, lilija. Tira për ty, tira për ty. Tek ti vivija, vivija, mi vivija, vivija. Në ti pasit, në ti pasit. Mormale, ki me thom se ja gona vetës, unë sa her jëm koni pari, i kom majt fajt fund të pisetës. Historia jënë gjelozi, shpirti zi si nata. Edhe pse ti vala ty krejt qapata. Fjallën e majtë është ta ti këthesh, orë, data. Unë në shi lilija, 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 lilija. Tek ti vivija, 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 vivija. Ok, mi-e plăcut.
Ezi dhe Klodi. Bezi na i prezento qunat. Së të mos, e kam. Majni me në këtë djali. Se këtë duhet me e majt, me e majt. Po majni me në këtë djali. Tu, në të dy hitet, si në këngën e parë, Ana Shilia. Pa. Edhe ajo bejnë malun raktak. Ezi ka dorën. Jo dorën kështu, po dorën kryesorë. Sa i përket tyre dy hiteve. Pito Androkidje, që e meriton. Jo, fale. Jo, jo, se. Fale, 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 e tha gabim. Jo vetëm në dy këngët që u këndun këtu sot, po ka dorë në gjithë 2022-shin me hitet. Dhe ne në një emision të asurije, kemi dashur të japim hapësirën në duar televizive artistëve të rinjë, se në thoni pasaj që këtu nuk ftojmë artistët të rinjë. Hezi është një super artistë të rinjë, pashtu Orgita që patë më parët. Edhe Klodi. Edhe Klodi pashtu. Klodi, thank you so much. Faleminderit shumë për gjithë atmosferën që keni dhuruar në Zemër Luana. Do të vitja e gjatë. Faleminderit shumë. Hezin dhe Klodiani. Thanks. Bravo, bravo. Faleminderit. Themin e në vendet tona. Raktak. Raktak, tak, tak, tak. Sa në këngëtar na u bën sonte? Shumë, shumë. Kush i ka numruar? Po më duket si nata viti 3. Po të gjithmonë është viti 3 dhe ne i që. Era parë, se dia. Dhe në parë. Po, së në ndjek t'i fare? Pes. Së në ndjek? Jo, pa tjetër që ndjek një emisioni me i klikuar. Falit dhe e në shikuar. 200 pi. Në fakt të performanca, sepse në këtë sezon kemi vendosur që durojmë shumë performanca, edhe live dërë të tjera, kanë bërë namin. Vetëm gjusë të vullaj dhe më thoni ka kap një 2 milion klikime, e tjerë, që që falim deri që razin dhe neve në gjdo 5 familjarët tuajën për të kërcyër edhe duajtur e argëtuar me ne. Qiko, e ke vërtetuar që këtë gjithi ta bësh më smirë ti. Falem deri, thejnë. Leti japim Cezarit atë që i ta kanë. Thank you, Angel. E vërtit, do me thënë, pavarësisht se ne jemi në këtë industri, në këtë fursë, do të flasë pak për Luanën, të anim Leonit, ja bëj pak qefim. Sa të duash, tu s'kemi limite. Pavarësisht se ne ja dim këto vështirësit këti loj profesioni, dhe është një gjë shumë e madhe dhe shumë e vështirë që t'i mbjetosh për shumë gjatë tregut. Pavarësisht stileve të ndryshme që mund t'kemi, unë e vlerësoj shumë se shumë vajspuntore dhe nuk është dorëzuar kur, kështu që një bravo për ty. Faleminderit, Angel. Do vitë të përgjavoj, sepse në ekranë shqiptare nuk shohim shpesh goca që mbështesin goca. Unë e kam thënë dhe tjera, po s'dom kesh ndjekur. Dhe tani që do lusim ta vish në program, se të dua shumë në... E vërtet, edhe të ndjek shumë. E vërtet, ta bënim atë fëmijë. Edhe në qofë se s'ka ndjek Luana, ke Luana torët që ja kanë që i kanë bon tak, i kanë lujtë fetë. E vërtet. Që i duam shumë. Edhe dhe që nuk flasim kaq bukur, e të regojmë bështetjen të në gjithë mund për ty. Po ju këndoni bukur o më të rejsin më të madhe në emisionin të. E vërtet, e vërtet, Angela, më në fund kam dhe unë një shonë Valentin. Ja e me regjizohë që më bëjë një plan panoramik. Jo, Monika, duhet anjë të themi edhe neve të fjallë. Po, mi Monika, je për një, se të bëjë shaka. Për atë unë kësha zemër në Luana. A, sa bukru, më mëtësuam shumë tani, unë ba filli, nuk di ku isha. A, të Dax i ishim. O, Dax, kemi një pyetje të gjithë ne si staff. Ti kur do këndosh, se kemi sa informacioni që zërin e ketë briljant. Super. Se besoj, se besoj që të ndodhin e. Nuk besoj që dojë të tregosh talentin tënë, po mërë shumë nga... Ja, ja. Si e vetë, si e vetë. Unë për qenë të këndoj, po dhe bëj vetëm kështu në privatësi për Angel. Dojë këndosh vetëm Angel-i? Edhe një nulla për qunit. Po, po, jo. Do këndoj për erë të pojnë në dasë për e vetë. Më mirë, jo, më mirë, jo, më mirë. Mirë! Tani, cili nga personajë që kemi në këtu në skenë nuk ka realizuar sfidën e tyre personale? Shpati me Silvijën. Bravo, dhe jo pashka se kemi lënë në këto orë të vonë të natës, sepse Shpati dhe Silvija ka një sfit shumë romantike, erotike, të ngrotë, të zjartë, brënda zemrës tonë. Dhe erotike? Gjitha bashkë! Aprojemi të zemrë! Duam të dim si një keni punët me zemrën me njëri tjetrin. Duam qëmë një moment romantik. Duam të digjojmë të gjithat pasonat që si keni digjuar në njerë.
E pash, pak, ishte shumë e zjarrt me thënë të vërtetën, por do shohim edhe më shumë. Mirë, kishim kështu, emocion. Tani në rast se refuzoni të përgjigjeni, kemi ca shigjeta që vendosen brenda zemrës për t'ju afruar edhe më shumë. Apo un sfrikem nga plumi shigjeta. Përgjigjja ty t'ka vënë ai pikë. Starton e para Selvia. Në shpat. Çfarë të pëlqen më shumë gazhimin çdo mëngjes me mua? Nga zimin gjithë më njës, me ty më pëtjen era jote. Më flas më shumë se të mos i shfrytëm gjitha pytje. Era jote që më të shmën të më njës. Edhe fjala, a u zgjove shpirë. Nëse zgjove shpara me. Quet, shpati. Quet. Quet. Cila është ajo fjale imja që të shmën? O, sot. Shpati përdor disa terme që diqme. Nuk është se më të shment, por kur ka diçka që donë të më tregoj ose donë mbështetjen, edhe më thotë ku je mbështetja ime, ku je, do më thonë mbështetja, do më thonë ajo më të shment, është mbështetja jo që... Shpak. Qëfar pete, kun që me ndove se jam vajza ideale për të qenë nëna e fëmijëve të tu? Së pari, një duk një vajze formuar, si nga inteligenca, nga ana edukative, familjare, arsimore, kështu shumë e rras, po mbi gjitha sinceritet. Cili ka qenë një moment që keme nduar kam zgjedhur burin ideal? Tani, unë jam rritur me këngët e tua, jam rritur me ty në emision. Edhe, është pjesa njohjes. Edhe është shumë e çuditshme, por unë e kam lidhur së dihet burim në fund shpati, se di pse. E vërtet është kjo, se një anë vjet e kam testuar. Edhe momenti që kam thënë kjo është buri ideal, ka qenë pas lindjes së Roelit, kur unë jam djerë shumë keq emocionalisht, kam kaluar një lindje jo pak të letë, që rezikova dhe jetën. Edhe shpati ka treguar atë, aty ma ka treguar atë burërinë e vërtet që unë thash wow, nëse ky është vërtet ky, atër unë jo veç një, po 100 fëmi do i bëjnë. Bo gati për të katër. Shaka ishte kjo, jo një. Se shaka. I qikë më vonë. Një shigjet, cila është gjëja që ti do doje që unë ta pranoja te ti? Cigaren. Ruj shpat. Po pse ishte kjo tash? Sa të sinqert jemi, më fillojmë. Gënjejmë tash. Po edhe një herë. Është gjëja që ti do doje që unë ta pranoja te ti? Cigaren. O çka për të ngushtat shumë aty. Okej, okay, je ti shpirt. Çfarë të tërhoqi më shumë tek unë? Tani, je ma shkulli më i preferori vajzave, që ka të tregoj unë. Por, një gjë që normal publiku ndoshta nuk e di, shpati për të i bukuri që ja ka falë Zoti, është një njëri shumë familjar, është një njëri që të respekton dhe është shumë i sinqer, shumë. Edhe kjo... A se di qa dreqin. Shpat, nëse të kërkoj të më bësh një masazh, nga do ta filloje? Ti e di nga këmbët. Okej, mi. Okej, je ti tani. Cila është pjesa jote e preferuar në trupin tim? O, zatë. Këtë e dim, po se thotë. Gjoksi, krarori. I depiluar apo i pa depiluar? Po bëj seanca të drejtën. Po bëj seanca. Është pak. Kur je bërë për herë të fundi gjelos, për nuk ma ke thënë? Edhe një? Kur je bërë për herë të fundi gjelos, për nuk ma ke thënë? Nuk e dhëndë një rast jenë gjelos. Sigurit? Besi! Sa të vështirë? Afroj dhe qik, afroj dhe qik. Afroj dhe pak. Së më zdronë, ma! Qëfar të mungon ty më shumë nga jetë ajote si beqarë?
Shenja ishte. Shoqëria. Asgjë. Ku të kisha taku më herët ty. Sepse ajo që do më thonë më plëcon është muzika, do më thonë përvec Selva është muzika, kështu që asë gjithë tjetër. Vetëm Selva më kishë munguar. Bukur fare. Quhet? Quhet? Si s'quhet? Shuquna është duane. Quhet? Veqo një nga momentet tona më të bukura si qift. Më të bukura si qift. Më të bukura përveç linjës Roelit është propozimi për Martes. Që publiku nuk e di, për ka qenë një moment shumë magjik, që ne gjerë do të ambajmë sekret, por që ka qenë momenti më i bukur jetës time. Më thuaj tre gjëra që vlerëson të kunë. Inteligenca, sinceriteti, edhe je vajse besushme, më thonë, mund të t'lej liri shpinë, kje besi kri. Më thuaj, dasha shkondra, kundër kjo, më thuaj tre gjëra që ta acarojnë të kunë. Që më acarojnë? Cigarja? Gërhit mja? Apo s'gërhet? Urno? Gërhet? Gërhet? A gërhet? A, po. Po, gërhet, po nuk më acarojnë, nuk e di, nuk më acarojnë, nuk është në nivelin jam. E kam gërhetje. Po, si një nullë, ko shleme na i vengë që që nuk rrasin e ropë dhe kekë shumë tekje. E para cigarja, e dyta është, i fshe shumë djenjat, nuk mu ta kuptosh padin kur është i mërzitur dhe mu pëngona jo gjë, pasi dua... Do të akëzoj kërë është i mërzitur, jo, kjo e fshenë, nuk mund të akuptosh. Edhe e fundit... Kusë atë temë si fillon qanë, kjo është kretë. Edhe e fundit... E fundit... Qëfar më acaronë? Nuk është se më acaronë, por që... Kur këno valë e Kosovare, se ti mund të akështë gjuhë 52.000 herë. Po lejë më të përgjigjet. Jo, jo, jo. Më acaronë sepse... Unë i them të bëj pak më pak kënga, më pak për kualitative, kurse ty shpati donë më shumë, më shumë, më shumë, më shumë. Dëmë thonë është, nëse e lenë në studio, ori në studio. Për normal dhe të një studio, si do të e alikëm? Nesë, e bukur. Unë jam. Do e doje një dasmë të madhe këtë vit? Jo, nuk jam të vitë dasmës. Jo. E lamë shumë. Na isha kanë shku dasmët? Shpat, seksi mirë pas lindjes e qunit apo para? Për herë ka qenë seksi me mirë me të. Edhe unë kam një pyetje të thjeshtë. Unë të pëlqej më shumë në skenë apo në shtratë? Prej në skenë në shtratë. Ka momente kur unë këndoj afër hotelit, kështu që kur shkojmë dikun të jashtë. Ajde, ajde, romanticiteti. E kuptuat, rënaj tha Selva prej skenën në shtratë. Aaaa, shëjtan. Shpajte, ku do më putje tani? Kemo? Ku do më putje tani? Ku do të putja tani? Gjuhet, gjuhet. Zire një qiftin nga zemra, visi të lutem. Po, bëllë mërë. Qa të putët? E siguruat me sukses? Pa, mendoj, po. Ishtë shumë të sinqerë të faktë, po që e ishtë cilësi që e kishtë të dy, si qitë. Jo, ne nuk krejmë, Johana. O, zdoj, mi patë, sa vite kam që të njohë ty. Sa 200 vjetë njëhemi ne. Në këto moment mu kryu një këshu. Qysh këtë djallë dukatë? Qyte... Prej 2004-ën, biles... O, zdoj, që nga 2004-a, imagino sa të plakur jemi ne. E shef. O, lumë si ti, ma. Edhe një gjë do të them, gjdoherë për shtypja, do me thonë për shtypja e parë, të këti njëri sinqert, të lenë kur atër kur e bon shoqet mirë, si që është Loana dhe kanë gjelë shoqet mirë. Për shtypja shumë e mirë, edhe kemi gjelë shoqet të sinqert. A qa paneli sonë të, po të iftoj shumë të djenë, unë këta të bëjmë komplimenta, u knaqa. Më nëroni i qik pikët. Njërës të mirë, njërës të mirë. Njërës të mirë familjar me gjutë huj. Kotla ka dalë nami për njërës të qik. Me gjutë huja. Luanët... E kuq, pra? Luanët e... Kuq! Kuq! Aaaa... 620 pikë me Luanët e verdë. 620? 700!
120 pikë. Qenë se Angel-i përpara se ne të jepnim pikët. Sa kot nga ka dalë Nami, do sjarojmë Namin të në sonte Angel këtu live në skenën e Zemër Luanës. A ka mundësi të dërgosh njerëz që i robi mirë? Merre atë paintballin edhe zjarr. Usa u rregullova. Dallësh ti. Gjuj. Ajde më ndihmo. A do në ta mu shqipe për ti i zhjun. Do e më dërosh ti? Unë jam bushe. Okej, ti e ndihmon e më dëron Angela. Se kam i kratësyer. Atëherë, a jemi gati? E mos vrasni njëri, mos rini afër. Rrotullojni dhe hikni. Rrotullojmë rrotën. Shpirt me mbaçik. Fort. Kë brava. Sa puna, o që shigjestrën. Shigjetë se. Ma fush pak. E prisha. Shigjetë. Falim dhe të Angel, që që s'kemi në programe. E prisha loje. Edhe njerë. Ratulloje. Po kuta kut nali ta shishës. E ndalin gocat, e ndalin gocat. Gjujti ku. Largohu një goca. Po kush ka? Pijemi. Edhe njerë. Pijemi. Oke. Kush, ku i jama me vu dorën motësh gjatë jo? Ti qenj pijem. Sa i nati ke pijem nga 1 deri në 10 që të duhet të ndash burin me ta? O, shiko. Nëse bëhet fjallë për natën kur jam në klap, se kam i natë fare, se bëjnë lekë të dy bashkë. Nëse, po, shpirtë. Ta shi, jemi bërë familjarë, duhet kursejmë ta lekë. Për ndryshe gjatë ditës, pijemi kalon kome, sarën, dakti kalon kome, mua që nuk e kam i natë. Nuk e ka i natë. Në nishtë i të redhe, ca e ke i natë, pijemi në ty? Dysh, hajtë, jetemi dysh. Triksa është kjo? Beatrixe Ramosaj. Beatrixe dhe ti e një mikesha të ngushta. Kështu që si shoqet e ngushta ndajnë shumë sekrete me njëra tjetërën, në tregos sonte një sekret të Trixës që nuk e di publiku. Jo. Që Trixa po përgatit një projekt shumë të bukur muzikor, me 3 emrat të tjerë që unë s'pu të them, po do dalis të shpejti. Po thuje njëri në amë. Thuje njëri. Mund t'i di emrat? Mund t'i di emrat jo? Njëri emër është këmë brapa meje. A, okej, quen. E rrëtullojnë. Do t'a lërgohme se... Semi. Se mungoj Semi në fesën e baby shower, ndonë se aty ishin shumë ishte për bashkët, nuk mori një ftesë nga ju, apo refuzoja jo? Folbe, mustani. Jo, ftesën e ka marrë gjithë, apo jo Monika, kush Monika, mos më letë rej. Të gjithë e kanë marrë. Edhe me që kalë falim dhejtë për dhuratën, ishe shumë e bukur e për dora. Ftesën e kanë marrë të gjithë, nuk e di arsyen konkrete, pse Semi nuk ishte, e prisja, do donim shumë që t'ishte. E den, qështë. Tue. Po jo, publik i në napë. Nuk jerdi se ishte Monika atë. Dëgjone, e imi mësuar të themi të vërtetë, në që thuaje. Ndoshta prania e ca njerëzve të tjerë nuk e ka bërë që t'ndjetë komode. Prania e Donaldit. Si shte ke baby shower ima i? Po qa ka lipë atë baby shower veç gota? Ishte vetëm për gota. Ajde gota, rotulloni, mjaftu shumë nuk e përgjigja, është okej. Pa i se ka lënë të bëj gota. Nati ghetto. Jo, prap Semi. Vazhdo. Vazhdo Semi, edhe jo. Qa rogë e mojnë? Iliri është më shumë. Ilisara. Jemi në mes. I realizojmë të dy. Ilisara. Okej, i realizojmë të dy. Jo, gjuj edhe njerë e cilin të rrugë, bebë, qa do bëne? Jo, se jo të shqe. Po, gjuj më dy pyetje. Po, i realizojmë të dy, filloj me Sara Berisha. Walu dua se me steje dhe Sara Berisha nuk ka as pak mardhënje, edhepse partnerët duaj janë shok. Ne duam të dim,
Kur ka qenë hera e fundit që ju keni pirë kafe dhe keni qarë halle të dyja? Për qarë halle nuk kemi qarë halle, se ndoshta për momentin nuk kemi halle të përbashkëta përveç burrave tanë dhe punës tyre. Po halli i madh. Hera fundit që jemi takuar ka qenë te baby shower im, Sara ka qenë aty dhe Sara sigurisht ka sjell dhuratë shumë të bukur bashkë me Monikën, e kishim ble bashkë. Pra ka marrëdhënie midis të dyjave? Po, po. Ka marrëdhënie, sigurisht, shiko. Ne me disa nga banorët e themi krijuam ta marrëdhënie më të ngushta, ata ishin pak më distante, po me Sarën kemi komunikim, kemi marrëdhënie. Kalote Iliri, kalote pyetja e Ilirit tani. Po pse mi Monika? Hajde, hajde te Iliri, te Iliri. E kam raki Monika të kalojmë te pyetja e Ilirit. Ilir Shaqiri, ti dhe Iliri si matja me miu? Si matja me miu ka qenë Monika me Ilirin, po s'ka problem. Mirë, edhe ti ke qenë. Unë me Ilirin kemi qenë matja me matën. Ti dhe Iliri si matja me miun, por raporti mes të dyve si është? Nuk flisni apo uroheni dhe përshëndeteni me raste? Për të thënë të vërtetën, e vlerësoj shumë sepse Iliri më ka uruar si për shtatzanin, ashtu dhe për lindjen e djalit, më ka komentuar vazhdimisht thjesht punët që kam pasur ose situata ime ka qenë aty që nuk kam patur mundësi dot të takohemi apo të përshëndetemi. Më ka thënë që më ka blet çantën që kam fituar Bastin, po pres ta marr çantën. Kështu që takimi i radhës i lirë merë çantën me vete. E, ajo çantë. Ka thënë që e ka blerë. Duhet një çantë e re tani. Ka thënë që e ka blerë, jo s'është e vjetruar. Jo, s'është. Jo, ka ikur. Ai, mos e ka lidhë i marrim edhe të përdorta na. Vazhdojmë. Gjira me Gratianën. Gjira me Gratianën. Hajti, i vjen rani. Cili prej jush do të martohet i pari? Kur e keni dasmën, na treko ditën, muajin dhe vitin. Ne kur e kemi dasmën? Shiko, unë dhe Daxi... Cili prej jush do të martohet i pari? Ti dhe Daxi apo Gratianën me Gjira? Unë dhe Daxi kemi hyrë pak para dhe ke gjithë shoqëria, ke gjithë çiftet e mundshme, se u lidhëm, bëm fëmin, propozimin, gjitha i bëm shumë shpejt. Kështu që ndoshta me shumë gjasa edhe dasmën do e kemi më përpara, po datë nuk di të them se kur do jetë. Kur marrë Daxi sezonin? Kot duke të... Do me thënë, ma sezonit verës. Po, se do thosha prap të ashe mua bet lekët, duke sigur jam lekiste, se marroj punën njerë. Po së me të shtjetër ma. Sesi, mëni, nesë, hej, hekin, stupid, what was hekin, bitch. Donald dhe Romeo. Donald dhe Romeo. Dikur bashkëpunëtor, por rrugët u ndanë dhe madje jo miqësisht. Nëse vëllezërit veshaj do të ftonin për një bashkëpunim, cili do të ishte reagimi yt? Dua të shoh kontratën edhe sa është pagesa, pastaj flasim. Bravo, më pëlqen. Po bravo, më shpirt, bravo. Më ka thënë Monika asgjë pa kontratë. Asgjë pa kontratë, kështu që. Gati, vazhdojmë. Okej, kanë mbetur vetëm dy. Ja bëjmë Benjada ishte kjo. Okej. Apo janë tre. Eci me Benjadën se e ka qelluar. Benjada. Dikur shoqe të ngushta, sot nuk flisni me gojë. Ne jemi kurioz të dim sipas versionit tënd, cila është arsyeja që jeni zënë. Ne nuk jemi zënë asnjëherë me Benjadën. Nuk ka pasur asnjëherë konflikt dhe sherr se sa e rrezikshme gjaj tani me këtë armë. Se jam dhe nën. Nuk më ka hije. Nuk ka pasur kur një sherr mes me dhe Benjadës, asnjë konflikt ballë për ballë me njëra tjetrën. Ka qenë një hatërmbetje nga ana ime, por është gabim ajo pjesa që thua nuk flisni me gojë se kemi fol para ca ditësh me gojë. Unë thjesht e lexova. E di e thashë për gazetarët. Kemi folur edhe çështë vërteta, shpeshherë më mungon shumë dhe e vlerësoj për gjithçka që ajo ka bërë për mua, sidomos periudhën kur unë kam thirrur krahun, ka qenë një ndër njerëzit që më kanë ndëtur shumë afër dhe le të themi ka qenë krahu im i majt, duke qenë se të majtin se kisha dhe besoj që gjithçka koha e shëron edhe kur shikojmë ato videot e njëra tjetrës sa mirë kemi kaluar, mendoj që ja vlen një shans e dytë. Apo jo, Monika? Pa ti, nuk iti për shanset e dyta. Ska më mbaruam. Jo, dhe personajë fundit, Kevina Kthjella. Një ndër shere dhe bëra në publik në media ka qëna ime Kevinën, por sot, pas gjithë situatave të kryuara me të, qëfar do t'i thoje live nga skena e Zemër Luana? Uroj tjetë mirë, edhe ta ketë kaluar këtë momentin e vështirë ndoshta, së fundmi, dhe jemi njerëz, bëjmë gabime dhe në rritje mësojmë nga gabimet tona dhe përmirësohemi. Kështu që uroj tjetër dhe kjo rasti.
Ishte Angel Shkira dhe përgjigjet e saj mbi personazhet e rrotës. Me duart gjitë e shkrimit e vëndë të tona. Okej, do të taksit e realizoj një gjë? Angela, si ishte eksperienca si moderatore? E bukur. Të pëlqen? Po, po shkonte. Unë të kam thënë që ti të rri mirë ekrani, po s'po beson. Qa ndodhi më? Jemi duke bisedë të këtyja. O pije më? Më qika për ty më? O zot me pranga. Po kjo çfarë është? Nuk i kam për ty personalisht. I kam për të ftuarit. Okej, për cilin nga? Tani kemi një moment shumë interesant. Po çfarë është kjo? Vetëm të kuptoj, çfarë është? Kam zhik. Kam zhik? Që nga shkalafitur i shkreti. Eca ti. Çfarë keni bërë në backstage? Kur përdoret shkalafitet. Që ka lodh fare. Po bëhemi gati për këtë performancë tash, domethënë. Okej, mund të kuptojmë çfarë performancë? Do marrim dy karrige. Me zhik dhe me pranga? Do marrim dy karrige. Dhe me karrige. Dhe pikë së pari do ulim Monikën dhe Angelën. Angelën dhe çunat e baletit do bëjnë një super kërcim anash, pastër bukur domethë pa gabime në në shoqërinë e një muzike shumë eksitojse. Po pse? Pastaj do marrim edhe dy çona që do t'i ndrojmë. Po i marrim me radhë. E kuptova. Dakor, marrim gocat? Po, patjetër. Merri çik gocat, merri. Merri shoqet. Hajde. Mos bëj sikur çdo. Hajde, mos bëj sikur çdo. Kush do i kërcej gocave? Prita se unë ula këtu, se unë mirë që nuk zbuloj identitetin, po nuk thash që s'ka. Në fakt të drejtë ka Angela. E zë. I bëf që frangat, mbaj që këtirë. Djali, po lidhi Monikën. Lidheni, lidheni. Po lidhin një pjesë të Monikës. Po Angela? S'ka nevoj, nuk i këtë. Oj, mirë, Muzik! Okej, a mund të riroj Monikën? Angela, si të duke performanta? Si performantë baleti. Okej, me sukses, e të shirojmë të lutem? Ta një radhën e ka dy quna. Të një të një të bëjnë dhe qunat? Pa tjetër. Si pa tjetër? Hajde. Ja, ne kena marru që fillim. Hajde, hajde. Ullu. Që shpati, i pari? Ja, ja, ullu ti. Ullu, hajde. Po mi, po quna me kështu i kërcejmë. Po pse i lidhë më burë? Nuk kanë ku shkojnë, e kanë me qefë. Ka. Thank you.
A do t'i respektim që tuaj t'a përrujnë t'i respektim. Po jo ka, i po i respektoni më shumë se që tuaj. Por ha mësën venja lasë se si amora. A tu i kasë se venja. Ja, ka i një regull. A jeni në regull. Po kërkim të një burë dhe nuk e kuptonë. Se të gjukje, disi është. Po mos e shpirt, se zdo në vinë shpi sonë të kërë. Që a bënë që tu? U knaqë të drejtë. Me ty më shumë. Sigurisht që makina gjithë e kanë gomë rezervë. Në jebë duartë këtu? Në më përgosë është mu? Po. Po ku shumë kërcimu? Unë. Po hajte, nami të bëhet. Hajte, nami. Tani ti do ullësh aty. Se është të kërë? Jo, jo. Ullë më të jepë të jepë të jepë. Do të përzem, me lezet. Mirë, mos shko nga liqeni sante. Së kam pun nga liqeni unë. Pare. Me shkollegja ime. O, kalle, kalle. O, emocionun. O, labdi. Ikë, më se të kartë burri, mo. Ikë, më se të kartë burri. Hajde, mirë papë, mirë papë. O, labdi. O, labdi. Sante, mo. Jo, jo, nuk do. Kërë të shplodëm i pak, se kemi shumë morë në këmë. Okej, ku jemi tani? Qa dobem tani? Dini ju që? Nuk e dini, jemi të loja e fundit, por para saj duhet të zbulojmë sa jemi me pikë, sepse aty vendoset gjithë shka, se kapitenet e mi kanë gjithë shpresat e rota, por këtë herë nuk e kuptojnë që ne kemi bërë një magji rotës. Qa fletë? Qa magji? Dhe të loja e fundit do luajnë dhe kapitenet, më thoni pak pikët. Qa është? Po ka që ishin? Avash, avash, unë pra gjithat lojë. Luanët e verë. Apo të kuqe? Ashtë do ande. Luanët e kuq. 620 pik me luanët e verë. Dhe ka që kishim? 660 pik. Nëse do një të merë një pikë, duhet të jep një maksimumin tuaj të loja jo në fundit që është në gojë të Luanit, hedhim... Valle. Halle. Mirë se erdhët të zemër Luana, tani do nisim nga fillimi emisionin. Jo, jo, së putë me rrubu bliku. Jo, jo, dashërmi që kemi dhe pak fare, unë e di që po knajqemi me ne në këto momente, kemi bërë sa durata fantastike që po t'i këthejmë kamrat nga tëftuar i tanshëve, që formë durata që si kemi paketuar, sa bukur duken, si yje, a? Ju e dini si funksionon, nuk kam nevoj fare që t'ju a them, dhe më thënë, do startoj pari Besi, pyetjen për Monikën, në rast se refuzojnë të përgjigjen, do duhet të lagën të dy. Dhe me qenë se nga ka rezultuar e pasu kësesh me kjo loja, se ikë në të fëtuarit nga njëri tjetëri, i bashkuam këtë herë, ka që tjeshtë është. Ti më nëllë përgjigjesh, ose do përgjigjesh. Monika, kohët e fundit është përfolur për shumë thumba replika me steje dhe personajëve shqiptar VIP. Ndaj në sonde në zemër Luana, duam një emër personajë shqiptar që e meriton një kompliment nga ti, tani, si edhe një emër personajë që ti tani do i kthejë një thump nga skena e zemër Luana, dhe në zbuluar syet pse. Tani na duhet një kompliment i mirë, tani unë do vazhdoj kompliment i mirë, o kemi pas vajzën më të mëndshur dhe më të zgjuar e ngjin. Lejojnë, lejojnë. Në fakt nuk lejojnë nga këto të lidhurit këtu. Nuk ma the, nuk ma the. Me gjitha të... Na duhet një emër tjetër. Duhet emër tjetër? Një kolegë tjetër, kolegë tjetër. Atere? Ja. E një zemër të mirë, Ariola. Okej. Një e gjithë? Ariola. Edhe një emër... Edhe një emër personajë që do i këpusje një thumbë ose një dedikim nga këtu nga zemë Luana. Ua, sa e të mersh me kjo. Jo, jo, me të këputë. Jepi një mikrofon e një gjërit ju lutem. Shiko, nuk e di...
E di vetë dikush ta kap atë telefon. Jo, s'kam dhënë numrin, dikush tjetër s'ta ka hap. Po si kam rënë atë telefonit që ti jeshe sigurt Angel. Okej. Kush ta ka lënë? Nuk i bijem kur një telefoni. Dhe as nuk e presim kur një telefon. Po ku shoh ky numër? As nuk e ftojmë kur një telefon. I thaf dora kush thap telefonin. Po ku shoh ky numri më? Ku shoh ky numri? Mos i bjem me privat, na thuj. Ku e diun nuk? Price, për t'u lagur nuk do lagim se e ka marr kostumin, më falni, me qera. Okej. Na jepi emër. Që s'ma hap numrin. Jo që s'ta hap numrin, po që do i pusin një thumb, ose nuk ke në i mardhënje me të, ose e ke, s'po them një natë, ose... 5! Aman! Aman më pas... Moni! Jo, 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 jo! Jo, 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 jo! Okej, okej! Okej! I ndimojmë të qohen. Akoma vazhdoj njerëzit qeshin me këtë, ha? Futemi të kutia, ju lutem. O Monika. O Monika, po thuj e njërë se ngele baklavaka, da i bëje të lumbë njërë të keqe. Falim derit, Angel. O, sa më ka ngull kjo më. Asen, të ngull, nuk të ngull. Ngull e më ngull, po që. O, i lore. O, qaba. O, shpiva. Moni, s'ka po ko. Do t'a them. E t'ja pa prit t'a them. Tani, duke qënë se jam aktore, Driada Dervishi, e di që gabimi ke bërti me mua që s'm ke thirë më në shfaqe. Presë që ta regulosh sa më shpejt. Quet, quet, quet! Besi, je një ndër aktorët më me zë në Shqipëri, por prej vitesh ke kryuar edhe projekte muzikore ku shumë prej tyre janë bërë mjaft virale. Por ne sot, te zemër Luana, duam të zbulojmë emrin e këngëtares. Jam qam, Pasha, zonë, jam qam. O, ti gishtin, dhe bolë ti e dhe, dhe një gishtin të të mëndë. Besi jenë dënë në kërtë, besi jenë një ndër aktorët më në zënë në Shqipëri, po prej vitesh ke krijuar dhe projekte muzikore ku shumë për i tyre janë bërë mjaft virale. Por ne sonde në zemër Luana duham të zbulosh emrin e këngëtarit ose këngëtare shqiptare, me të cilin do kishe një bashkëpunim që do ishte flak fare, dhe emrin e ati asaj këngëtari shqiptare që nuk do bashkëpunoj kur. Ja të fërkohem i sekund. Ne tani afer. Kemi një bashkëpunim flak fare, Beska Lagu, Sinan Hoxha edhe Steve Boka. Gjemile titulohet kënga, do jetë flak, ka që jërë për momentin. Kurse me cilin këngëtar, ose këngëtare nuk do kisha bashkëpunuar, kam bështyvjen se Sajmir Pirgu. Nuk është niveli vokal që kam unë. Por kjo, por. Eci me Shpatin dhe Silvien. Shpati, ti ke një nga këngët më ikonike që luhet në çdo fest gëzimi në familje shqiptare, valle, kosovare. Por sonte, nga zemër Luana, duam nga një titull këngë që meriton të quhet hit më i madh se kënga jote, dhe titullin e një këngë që për ty nuk duhet të ishte hit. Përgjigju me valle duke treguar arsyet ose lahun në halle. Jo, nuk ka, sepse valle shqiptare, jo për t'u lavdru dhe gjohet prej këtu deri në Australi, dhe me thonë është e bëmë, shumë shtetet e shkëndu, edhe shkërcy, nga zezake, nga afrikanë, nga shumë indianë, nejse, edhe qa është, me i mazë edhe ty një këngë, për ty nuk duhet të ishte hit, nga të mija, prapë. Jo, fjalla është për këngë të tjera shqiptare, në fakt, me gjitha të...
Jepi përgjigjen si do vetë, mos të vej ciklet. S'ko për kë, s'ko. Me vetë të tërë, me vetë të tërë. Bajamë, bajamë. Gjuhet, mjafton. Oh, janë lagur shumë. Indimojnë pak ju lutem. Bir. E disa mirë bën për flokët. Meritojnë një duart rritet të madhe, qifti super sportiv. Pa tjetër do japim shumë pik. Silvie Kasapi, ti zgjodhe si partner jetë një personazh të njohur showbizi. Ndaj në sonte, zemë Luana, doam të na tregosh emrin një këngëtare shqiptare që do doje ta shihesh patin me një bashkëpunim se do kishte sukses dhe emrin e asaj këngëtare shqiptare ti ja ke ndaluar të bashkëpunoj apo që do ndjalojnë në të ardhme si dhe arsyen pse. Nëse këtë të dytën s'ka ra rasti po të pa. Atëherë, një këngëtare që dua ta shohësh patin është Elvana Gjata. Mendoj se shkon si duhet. Kurse nuk e di, nuk ka, jo se e bëj kështu me kas, por nuk ka ndonjë këngëtare që do ja ndaloj. Nuk e kam unë atë drejtën ta marr karrierën e shpatit në dorë, kështu që nuk e di. Seriozisht, nuk është se më ka ndaluar dhe nuk më ndalon asnjëherë, nuk më përzihet në atë punë. Takon mu. Një birë e hangrën tashi. Qua, tali. Hajde dhe njerë. O, mjafton! Mjafton njerëz. Okej. Quhet. Të lënë qa karmën. Kalojmë të Angels dhe Dax. Dax. Prej vitesh, je një nga DJ-t më të komentuar në jetën e natës, sidomos vitet e fundit. Edhe lojka ka përshën. Po, edhe followersa. Por ne sonte në zemër Luana, duam të dim si pas teje një rënditje të DJ-ve më në zë në showbiz, nga i më profesionisti, të ka i më pak profesionisti, pa përfshirë miku dhe kolegun tënë më të mirë DJ PM. Lista është kjo. DJ Viki, DJ Sarti, DJ Vin Veli, DJ Gig, përgjigju me vale ose lau në hale? Shpirë përgjigju se... Përgjigje me kam të shumë pletë. Hama, shishi. Dhe do të quhet kjo përgjigje se duhet me cekë që se cili pëj emrav që i pash në letër janë me të vërtet DJ-ja shumë të mirë edhe është shumë keqë nëse do i quaja dikë më të mirë ose më të dobet, po fillojnë nga shpirë të Gigit do tjetë më i mirë nga gjithë këta. Dyti do jetë Sardi, Vim Veli dhe Vikin. Bravo! Angela Shkira. Angel, prej vitesh je në ekran ku ke prezentuar emisionet të ndryshme. Ndaj ne sonte në zemër Luana, duam të dim kur do të rikthesh në ekran dhe cilë emision shqiptar do të doje ta kishe ti në drejtim, si edhe emisionin shqiptar që nuk të pëlqen fare dhe nuk doje ta moderoje. Përgjigje me vale ose lojo me dogzin. Jo, se kemi një fëmijë për të rritur. E thash edhe që parë, sa më parë që t'jem gati dhe sa më parë që të dakordohemi për projektin e shumë pritur. Okej, tash pytja... Nën pytja tjetër. Cilin emision shqiptar do të doje ta kishe në drejtim? Atëherë, emisioni që do doja të kisha në drejtim nuk ka filluar akoma, se është emisioni që unë do doja të krijoja, ai që unë kam dëshirë dhe ëndër. Emisioni që nuk do doja të moderoja dhe nuk e shoh as pak veten është Shqipëria Live, sidomos pa Florgjinin. Bravo. Je shpëtua, ma jemi okej. Është vetëm një pyetje? Kapitenët e din. Vlejnë si përgjigje. I thash? Po tjetër. Vlejnë, dakord. Eci me Olsin dhe me Angelën. Olsin, ti një nga aktorët që ka bërë shumë imitime në spektaklet e argëtimit në Shqipëri, sidomos në Klanifornia. Ndaj sonte, në zemër Luana, duam të dim reagimet e dy prej personazheve VIP që ke imituar. Njëri që e ka pritur mjaft mirë, ndërsa tjetëri që nuk e ka pëlqyer dhe mund të ta ketë ndaluar për ta imituar më tej. Përgjigje me valle duke treguar dy emra ose lahu në hallë.
Jo, unë e them, s'kam problem. Absolut 90% artistave që unë kam imitu, kanë qenë shumë të knaq, madje aty jemi bërë miq, më kanë shkruajt, kanë qesh, edhe kanë qenë shumë pozitiv. Një nga emrat që në fakt nuk është se ma ka thënë personalisht, po e di që më duket të shmërzit nga imitimi im është Tajna, dhe edhe nëse është ofenduar, unë i kërkoj shumë djes, sepse njerëzit duhet ta kuptojnë që ne nuk jemi as humorist, as karagjoz, ne jemi aktor komedie, dhe jemi... Punojmë një staf shumë i madhe dhe kujdesemi shumë dhe mendoj që çdo artist, çdo politikan, siç kemi imituar artist, politikan, gazetar, nuk është imitim për ta, po në fakt mendoj që për ta është privilegj që ne kujdesemi aq shumë që ti imitojmë aq mirë personazhe që kanë influencë aq shumë tek shqiptarët. Kështu që këto janë dy personazhet që kanë u përgjigj. Jeti Mali. Okej, okay, fal. Angela, je një nga zërat më të mirë në Shqiptari, ndaj ne sonte në zemër Luana. Duam të dim si pas teje një emër artisti ose artistje shqiptare që këndon më mirë se ti live dhe emrin e ati ose asaj që si pas teje stonon shumë keq gjatë performancave live. Përgjigju me valle ose lau me halle. Aman thuj e të kam zemër. Shkon baje shpati? Aman. Unë nuk besoj që jam këngëtarja më e mirë live-it në Shqipëri, pavarësisht se më thonë shumë shpesh këtë, dhe mendoj që Aurela Gaçë këndon më mirë se unë live. Kurse për sa i përket stonimit... Do e them, Madonna. Jo, jo. Prit, Madonna Shqiptare! Madonna Shqiptare. E tha. E qua. Po, po, po e tha Madonna Shqiptare, është këngëtare. Madonna Shqiptare. O, është këngëtare Shqiptare, mo. Qa tu, Angel? Ta shi, me gjithë respektin, është për këtë që janë aktualisht në treg. Duam lajm. O, aktualisht në treg. Duam lajm. Që janë një qikë mo, që kanë zirë kong këtë javë. Ma falj. Jo, po nuk ai ime. Ma falj një sekundë, kisha që të shkruar aty që du t'ishte aktualisht në treg? Jo, jo, është në regull. Pase kush tha që nuk është aktualisht në treg, Madonna Shqiptare? Se kam parë. Nuk kishte specifikuar aktualisht në treg. Më vjen shumë keq. Jo, jo, e tha këngëtare, për zote, është no fair. Madonna Shqiptare. E thash! Jo. Okej, okay, mirë. Rikthehemi me Eduard Druki tje në vendet tona. Zbërtheuni. Jemi në momentin final, do shohim sa jemi me pikë në këtë moment. Që të dim se kush ka prioritet për të rrotulluar rrotën edhe kush do t'jetë skuadra fituese. Rrotën, o rrot! Luana dhe Kuq kanë plot në këtë fund programi 820 pik dhe Luanët e Verdh kanë? 1.000. Sa keni, e dini apo jo? 1.200. Ja, mos fluturoni. 970 pik. Angela, sa më përqyë. Me që u ankove. Jo, nuk ankove, më përqyë me këtë performancë. Të parë që rëtullojnë rotën, janë Luanët e Verdh. Shohim fatin, kush do rëtulloj kapiten nga skuadra juaj? Oke, unë pozicion që ta rëtulloj çifti sot, me qënë se është Shënë Valentini, po festojmë Shënë Valentini. Oke, bukur, ndërko, besi nga ana juaj? Ne kemi vendosur ta rëtulloj Monika. Me që u martua. Dakord, Angel dhe Dax jeni ju të parët, pozicionohuni të kërota. Po, na duhet të bëhet pak një rëtullimi plot. 3, 2, 1, ecim! Një zemër e kuqe e mbajmë, nuk e hapim dhe ecim me Monikën. Partaj me Monikën. 3, 2, 1! Go! Okej,
Do të t'i japim këtu? I japim këtu. I japim këtu. Se nëse po presim të dim kush janë fitues në këtë puntat të para fundit të programin Zemër Luana. Hape pra hape. O hape ti. O hape ti. O hape ti. Ai është i pari, t'api ai. Ti je i pari, hajde. Ty t'ka qëllu. Plus 5. Plus 5. Minus 5. Yes! Zemër Luanat për mbrëmjën e sot me janë Luana TV. Me, I'm spinning. I think I've already divorced the loser inside of me. Okay, kemi diçka për të thënë për fund? Po, është kupa e 4 dhe e 5 që kam ka Zemër Luana në shtëpi. Ku i vendos? Në një raft shumë të bukur dhe të dedikuar. Oh, faleminderit shumë, Anxhel. Më fal, do të thash prapë që të marr dhe unë një Zemër Luana se kam 3 ti bëj 4. Më duket se ke fat dashuri, po ende se di për sa kohë që sfito kur të loja. Janë Zemër Luana të reja këto, Monika. Janë të reja, të reja. Ka gjë, njerëzit vazhdojnë... Monika, këto janë të reja, nuk janë ato që ke pasur. Janë për fillime të reja këto, Monika. Për ne ishte era parë, shumë faleminderit për ftesën. Monika, lëre tash, mbaroj, po e mbyllim. Ishte era parë, shumë faleminderit për ftesën dhe duke qenë se sot është data 12 shkurt. Doja t'i uronim çunit ton dhe shumë muaj dhe vite të lumtura, se sot bëm plot 2 muajsh. Ne tani festojmë muajt, kështu që jemi shumë të lumtur dhe inshallah. Me jetë të gjatë, të lumtur dhe qofshi për herë kështu të bekuar siç jeni në këtë moment. Bashkë me Babe, love you babe. Okej, bukur, bukur, e mbyllim me këtë mesazh. Për një familje të lumtur, edhe në fakt ne ju e dini që jemi mësuar që në këtë fund pjesë t'i dedikojmë edhe familjeve që kanë nevojë diçka, edhe fitoren t'ia dedikojmë atyre. Në fakt kemi zgjedhur që duke qenë se është Shën Valentini, edhe shumë çifte ndoshta duan ta festojnë në një mënyrë romantike, partnerët e tyre duan që t'i ftojnë në një darkë, por ndoshta nuk i kanë mundësit, kemi vendosur që 3 çifte t'i adhurojmë komplet darkën nga Zemër Luana, të shkojnë të kënaqen nga Blue Fish Restaurant. Merë një pjesë të giveaway jonë aty të Zemër Luana dhe do përzjedhim 3 qifte. Ndërkohë që, me thënë të vërtetën, edhe pse nuk dua ta mbyll trishtueshëm, por në këtë ditë që shohim kaq shumë fatkeqësi nga tërmeti edhe kaq shumë jetë të humbura dhe të plagosur në Turqi dhe në Siri, me qenë se jemi të nismat, vazhdoni, ndihmoni ju lutem të gofantët që gjenden nëpër internet, sepse kemi nevojë të ndihmojmë njëri tjetrin, jemi njerëz, edhe pse mos të gjendemi dhe atyre që kanë nevojë. Për ne, nuk dua ta mbyll trishtueshëm, por duke qenë se e kam në mendje shpesh atë ndodhi edhe ne kemi përjetuar, mund të shta thoja në një emision të tillë që ndiqet. Okej, nuk do e mbyllim trishtueshëm, dua ta mbyll bukur sepse ky është emision argëtimi dhe këtë kemi gjithmonë qëllim. Ne do të takohemi në episodin e ardhshëm që është i fundit, takim për Zemër Luanën. I ka ardhur fundi sezonit. Kaq kishim 16 episode, nuk është aq shpejt sa mendoni, kaq kemi pasur gjithmonë. Dhe do e mbyllim me një super këngë të re nga Shpat Kasapi që mezi po presim ta dëgjojmë. Shpat Kasapi, faleminderit gjithëve që keni qenë me ne, faleminderit të ftuarve. Natë e mirë, ju duam. Faleminderit. Son que botillo de sangre ayer Shina bien, shina bien Ti në zëmën mu amanësën Që me përka ti Jam ke bëti o dhe si ja jem Asa shumë ke fry Ti në zemër mua më leqen Qa me po pati Jam ke bëti o dhe si ja jem Asa shumë ke fry Ti në zemër mua më leqen Qa me po pati Erën ti e këndruhe O lule që njëta O lule lule Këtë ashti ti e umbe Ti
nuk je më vedetja. Ti s'pate për mundjenja, jo s'pate s'pate. Vel bërdina ke ti shekon. Ti m'dashte veç me rena, jo ti së m'dashte. Fjalla se mbajte ti vet ke lom. Qam ke bëti o dashtia jem. Asa shumë ke thy. Ti në zemër mua më leqen. Qa me bë pa ty. Qam ke bëti o dashtia jem. Asa shumë ke thy. Ti në zemër mua më leqen. Qa me bë pa ty. Ti e këndrue, o lule që e njejta. O lule, lule, këtë dashti ti e umbe. Ti nuk je më vedetja. Ti s'pate për mundjenja, jo s'pate s'pate. Vel bërdina ke ti shekon. Ti m'dashte veç me rena, jo ti së m'dashte. Fjallën se mbajte ti vet ke lom. Qam ke bëti o dashtia jem. Asa shumë ke thy. Ti në zemër mua më leqen. Qa me bë pa ty. Qam ke bëti o dashtia jem. Asa shumë ke thy. Ti në zemër mua më leqen. Qa me bë pa ty.